fshat ishte parashikuar në lejen edhe nga drejtoria e burgjeve, mëngjesin e kësaj të hënë Alfred Beleri laqën linë e burgut të fjerit për të nisur më pas drejt Parlamentit Europian, atje ku do të bëj betimin si eurodeputet për këtë ngjarje, por edhe për garën e Himarës. Sot në ditarën ndajmë një bisedë me Vangjel Dulem, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Hetimi nisur nga Prokuroria e Tiranës për skandalin e onkologjikut Kalon Eduard Tespak pas dyshimeve se të akuzuarit kanë vepruar në formën e një grupi të strukturuar kriminal, Prokuroria e Tiranës ka vendosur të shpallë mos kompetencë. Mjekët onkologjikut kishin ngritur një skem zhvatje për qytetarë duke mos u dhënë shërbim falas në shtet dhe i orientonin ata në klinika private. Donald Trump thot se vetëm Zoti e shpëtoi nga atentati për vrasjen e tij, prej të cilit doli i plagosur lehtë. Republikani kërkoi Bashkimin Amerikan për të mposhtur djallin, siç shprehet ai. Në Shtetet e Bashkuara ka shpërthyer debati nëse sulmi ishte dështimi i ekipit të sigurisë dhe shërbimeve sekrete. Spanja është kampione e Euro, po skuadra e De La Fuente triumfoi në finalen e Berlinit me rezultatin 2-1 përballë Anglisë. Për Furunet e Kuqe, kjo ishte hera e katërt që fiton trofeun më të rëndësishëm kontinental. Falënderuar, mirë se vini në A2CNN. Jemi në këtë moment editarin informativ të mesditës ku do të fokusohemi kryesisht tek zhvillimet dhe aktualitetin politik, por edhe tek çështja e shumë diskutueshme e Donald Trump me të gjitha teoritë konspirative të çështjeve të sigurisë që ka prodhuar kjo ngjarje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jo vetëm me republikanët që sot mbledhin edhe konventën e partisë së tyre me peshë kryesore fjalën e Nikki Haley, ndërsa Trump do të flasë vetëm në ditën e fundit të saj. Megjithatë, për ta nisur me zhvillimet nga vendi, me kërkesë të Këshillit të Ministrave dhe me votat e shumicës në Kuvend, ligji për prodhimin e armëve do të shqyrtohet me procedurë të përshpejtuar, por kjo është kundërshtuar nga opozita në Kuvend. Për më shumë, ne do të lidhemi me kolegun Ervin Koçi, i cili ka ndjekur edhe seancën e sotme në parlament. Ervin, cilat ishin argumentet e majorancës, por edhe të opozitës gjatë diskutimeve? Nisja e punimeve të seancës sotme nisi me debate për shkak se opozita kërkoi që kërkesa e saj për të zhvilluar një mocion në debat dhe ngritjen e strukturave posaçme për të hetuar fondet e dhëna nga Bashkimi Evropian në mbështetje të bujqësisë shqiptare të kalonte në seancë plenare. Por kjo kërkesë e tyre nuk u pranua nga ana e drejtuesve të seancës, duke nënvizuar se Kuvendi është investuar tashmë në një procedurë të përshpejtuar sa i përket miratimit të projektligjit për prodhimin e armëve në Shqipëri. Pikërisht kjo kërkesë duket se ngriti debatet në sallë për shkak se një ligj që tillë është miratuar pak në 2 muaj më parë nga ana e seancës plenare, por majoranca argumentoi nismën e re duke nënvizuar se bëhet fjalë për një ligj krejtësisht të ri dhe jo amendim të ligjit ekzistues. Dhe prej dhoj u caktua që tre komisione parlamentare ta shqyrtojnë në mënyrë të përshpejtuar, në mënyrë që javën e ardhshme në seancën e fundit plenare të miratohet projekt ligji i cili mund të themi i hap dritën e shile prodhimit apo rinisjes së prodhimit të armëve në Shqipëri. Më konkretisht u caktua komisioni sigurisë, komision përgjegjës dhe komisioni ligjeve dhe komisioni ekonomisë, si komisione për dhënje mendimi, ku pas votimit të seancës së sotme pritet, më themi, që të nisë me ritëm të përshpejtuar dhe miratimi i aktit që t'i përcillet më pas, më themi, tendës tjetër sërish parlamentit. Por më shumë për debatin e zhvilluar, ftojmë të ndjekim materialin e përgatitur. Nga Këshilli i Ministrave, me shkresa me numër protokolli 2819, datë 12/7/2024, në mbështetje të pikës 2 të nenit 83 të kushtetutës, na është kërkuar shqyrtimi me procedurë të përshpejtuar të projektligjit për rregullimin e prodhimit, tregtimit, kërkimit dhe zhvillimit të armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Çfarë urgjence ka Këshilli i Ministrave në këtë ligjin për tregtimin e armëve? Për ditur edhe ne, sepse zakonisht me procedurë përshpejtuar në fund të sesionit, gjithmonë kalon nga një aferë korruptive e kësaj qeverie. Për para 2 muajsh, i gjithë parlamenti u mblodh dhe ndryshoi ligjin me kërkesë të një ofruesi, që të bënte transportin e këtyre armëve dhe ne të gjithë komisionet brenda ditës u mblodhëm. Ndërkohë që po ky ligj është ndryshuar për para 6 muajsh. Pyetja jonë legjitime është, çfarë është kaq urgjente për ligjin e armëve që nuk u ndryshua dot? Ka një operator tjetër që e ka kërkuar këtë? Neve vendosim dhe Kuvendi, kjo seancë plenare ka diskrecionin të vendosë
Pra qeveria ka diskrecionin ta kërkoj, kryetarja e kuvendit ka diskrecionin ta vendosi kërkesën në rend të ditës, siç bëri drejtuesja e seancës. Ju patët diskrecionin tuaj të flisni 10 minuta, filluat një garë brenda vetes se kush është proceduralisti më i zot dhe tani na mbetet të gjithë neve që ta votojmë. Kështu që e nderuar drejtuesja e seancës, ju lutem vazhdojmë me votimin. Ju lutem koleg, ju ftoj në votim për të mos vijuar me gjëra që nuk u parashikon rregullore. Ju lutem një folës pro dhe një kundër, nuk parashikohet më tepër, mund ta merr të fjalën. Kush është dakord që të futet procedurë për shpejtuar projekt ligji në fjalë? Po, faleminderit kundër. Atëherë me shumë votash miratohet futja e projekt ligjit për të shqyrtuar në seancë plenare në datën 25/7/2024. Ndërkohë Ervin, seanca vazhdon në parlament, çfarë është në rend të ditës? Sot është një renditje e ngarkuar sa i përket raportimit të institucioneve pavarura, pasi janë institucionet kryesore të drejtësisë, të cilat do të japin, mund të themi, llogari për vërmëdhënien e tyre gjatë vitit 2023. I pari në radhë ishte prokurori i përgjithshëm zoti Ercan Çela, i cili do ndiqet nga drejtuesi i strukturës posaçme, apo siç një ndryshe SPAK zoti Altin Dumani, më pas do jetë inspektori i lartë i drejtësisë, Këshilli i lartë gjyqësor dhe Këshilli i lartë i prokurorisë. Pra seanca sot më duket se do fokusohet kryesisht ke veprimtaria e drejtësisë, e cila mund të themi do të japi dhe përgjigje pyetjeve të deputetëve sa i përket çështjeve të caktuara të cilat mund t'i ngrenë gjatë shqyrtimit në seancë. Dhe është ende në raportimin e tij në kuvent kryet prokurori Olsian Çela. Zhvendosemi live. Faleminderit Ervin për raportimin. Perspektive të punës prokurorive, kjo detyrë është ngarkuar inspektorit lartë drejtësisë. Në çdo vit i sugjerojmë ose i kërkojmë inspektorit lartë drejtësisë të bëjë inspektime caktuara dhe ai bën vlerësimin më pas për të ndërkryer ose jo ato sipas vlerësimeve të tij planit punës që ka inspektori. Ajo që unë vlerësoj dhe do të ishte e nevojshme është që të ripërcaktohet disi kuadri ligjor në mënyrë që ne si prokurori të kishim një mundësi të kryerjes këtyre inspektimeve në funksion në ndihmë të inspektorit lartë drejtësisë dhe pikërisht për të trajtuar probleme të gjitha natyrës dhe ku përfshihen edhe problemet që juve sapo i përmendët. Për shkak të pozicionit që ka prokurori i përgjithshëm dhe një pjesë të problemeve që mbrin tashmë në prokurori të përgjithshme mbas një kohe të caktuar, pra ato të informacione që vijnë që ne i konstatojmë në procesin gjykatën e lartë, është një pjesë mjaft e reduktuar e të dhënave dhe që janë të pamjaftueshme për të ndërhyrë në kohë, pasi lidhen edhe me efekt me ngjarje të ndodhura kohë më parë. Nëse do të kishim një rol më aktiv prokurorit të përgjithshëm drejtim të inspektimit të punës së zyrave, pa diskutim këto të dhëna të cilat ne do t'i vlerësonim dhe do t'ja nisim inspektorit lartë drejtësisë për t'i proceduar më tej sipas vlerësimit që ai do të bënte brenda kuadrit ligjor, unë mendoj që do të bënte më efikas sistemin e inspektimit në tërësi ndaj prokurorisë në Republikën e Shqipërisë. Dhe kjo shqetësim që më ngritet për sa i përket paraqitjes së prokurorëve në seanca, është një shqetësim që unë do doja që të kishte ardhur edhe në rrugë institucionale tek prokurori i përgjithshëm. E vetëm mundësi që ka prokurori i përgjithshëm sot të bazë ligjit sa i përket këtij fenomeni është verifikimi i rastit dhe nëse vlerëson se ka element të përgjegjësisë disiplinore, këto çështje të referoj inspektorit të lartë drejtësisë. Por pa diskutim, kjo lidhet edhe me një problem më të madh që është ai se si drejtuesit e prokurorive në rrethet gjyqësore ushtrojnë funksionet e tyre. Pra, sa të kujdesshëm janë ata në lidhje me ato që ju thatë, oraret, prezencën punë, prezencën në seanca gjyqësore. Dhe në mungesë të këtij informacioni që duhet mblidhet periodikisht, është e pamundur që të bëhen vlerësime të përgjithshme situatës dhe të ndërhyhet. Ndaj vazhdimisht kanë mbritur shqetësimin sa i përket mënyrës se si kryet detyra në nivel të shkallëve të para, po qoftë edhe nivel të apelit nga drejtuesit e rrethëve gjyqësor, vetëm ky informacion i ardhur në rrugë zyrtare tek prokurori i përgjithshëm mund të shërbente më pas dhe për të adresuar këto probleme që ju me drejtë ngrini dhe që ka sinjale që ekzistojnë. Megjithatë, unë do doja ta përfitoja në rastin për të inkurajuar çdo qytetar, çdo avokat, apo që është operator i sistemit të drejtësisë, apo çdo institucion tjetër që vëre sjellje të papërgjeshme, sjellje jo korrekte të prokurorëve në seanca gjyqësore, ti drejtohet qoftë inspektorit lartë drejtësisë, qoftë prokurorit përgjithshëm, qoftë të ankohet, të ankohet në zyrat konkrete, në mënyrë që t'i kanalizojmë rrugë institucionale dhe t'i adresojmë këto probleme. Nëse do mbeten çështje deklarative në për qoftë edhe këtu sot, unë nuk mendoj se do të japim një zgjidhje problemeve që ndeshen. Sa i përket pastaj pyetjes që ju bët për urdhrat penal, ka një rënje të urdhrave penal nga vitin vit, ashtu siç ka dhe një rënje të atyre që lidhen me marrëveshjen e fajësisë.
Mendoj që ka një hezitim të përgjithshëm për sa i përket urit penal për shkak një marrëdhënie defektoze të prokurorëve me gjykatat. Është një moment që e kemi ngritur vazhdimisht në çdo analizë vjetore, kërkojmë që të reflektohet, por është një çështje e cila nuk lidhet thjesht me prokurorët. Shkon për te prokurorëve, lidhet edhe me sistemin gjyqësor. Fakti që ne nuk po na rezulton i suksesshëm urdhri penal, ashtu siç nuk po na rezulton i rezultoni suksesshëm as marrëveshja për fajsinë, tregon që duhet të rishikojmë këto institute për të parë ku qëndrojnë problemet dhe për të adresuar mënyrë që t'i bëjmë më efikase. Unë mendoj që ka nevojë për shtim të tyre. Dhe do ta lidh thu tani me çështjen e masave të sigurisë. Është një çështje që unë e kam trajtuar në raportin vjetor, është për herë të parë që ne kemi sjellë shifra sa i përket aplikimeve të masave të sigurisë. Rezulton që ka një tendencë të përgjithshme në sistemin e drejtësisë për të pasur ku për një prevalim të atyre që janë masat më ekstreme që janë ato që të arrestin. Kjo çështje është trajtuar me seriozitet në të gjitha analizat vjetore që kemi bërë gjatë këtij viti, ku janë ballafaquar shifrat mesataret e prokurorive mes njëra tjetrës dhe me ato që janë në rang europian. Më duhet ju them që në bazë të dhënave të sivjeshme, ku ju thash që rezulton dhe një ashpërsimi i masave të sigurimit, janë 19% në 19% të rastet personëve të tim, dhe i tyre aplikohen masa sigurimit në arrest. Ndërkohë që mesatare europiane është diku të 10-12%. Nga ana tjetër, vetë brenda zyrave, ne kemi diferenca shumë të ndjeshme mes nga zyra në zyrë sa i përket kësaj përqindje. Pra, ku jua pra se kemi nga analizat, rezultoi që kemi zyra prokurorie ku ka 30% rastet aplikimit të masës sigurimit të arrest, ndërkohë që në zyra tjera kemi një nivele të 16% që i afrohet pak mesatares europiane. Ndër arsyet që paraqiten nga prokurorët përgjithsisht lidhet me çështjet që me recidivistët, me personat që dalin kryen vjedhje, dalin nga burgu dhe kryen vjedhje sërish, kemi pasur shumë raste që lidhet me personat që shpërndajnë lëndë narkotike, shesin lëndë narkotike, dhe që ka justifikuar një mas të madhe këtë politik të ashpër penale. Mi thëtë, ajo që u shkërkuar prokurorive është për të bërë një vlerësim serios të momentit të masës sigurimit, sepse lidhet me drejtat e lirit personale të individit. Dhe duhet të jetë masa, le themi, e fundit që merret në vlerësim konsiderat arrestin në raport me masat e tjera. Në këtë kuadër ne jemi duke përgatitur një udhëzim për prokurorit e reduksionit përgjithshëm, në mënyrë që të adresojmë çështjen dhe të përpiqemi të le themi të normalizojmë situatën sa i përket dhe të uniformizojmë situatën në mënyrën se si prokurorët i qasen aplikimit masave sigurimit në raport kjo dhe me të drejtat e qytetarëve në Republikën e Shqipërisë. Këto ishin pak a shumë, qoftë ngjeri diçka pa përgjigjur. Faleminderit zotë prokurori përgjithshëm. Atëherë përfunduam besoj me pyetjet drejtuar prokurorit përgjithshëm dhe mund të kalojmë tek raportimi tjetër. Faleminderit edhe kolegëve për pyetjet. Kalojmë në raportimin e veprimtarisë vjetore të strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për vitin 2023. Në bazë nenit 103.2 të rregullores së kuvendit, nenit 15.2 gërma D të ligjit nr. 95/2016 për organizimin dhe funksionimin e institucioneve për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar, si dhe neneve 104 dhe 105 të ligjit nr. 97/2016 për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë në Republikën e Shqipërisë, ftoi drejtuesin e prokurorisë posaçme zotin Altin Dumani që të paraqesë raportimin e tij. Zoti Dumani, ju lutem. Faleminderit, 20 minuta në dispozicion edhe juve për raportimin e institucionit që drejtoni. Të nderuar zonja drejtuese e seancës, të nderuar deputet. Me lejonin që në fillim të them se në raportin që tashmë është paraqitur para jush me detaje, prokuroria e posaçme si ekip ka treguar sasior dhe cilësor të përmirësuar në raport me një vit më parë. Megjithëse institucioni i ri, shifrat flasin vetë dhe janë premtuese. Ne do të ndalemi edhe tek prezantimi i shifrave, por duhet thënë se pas atyre shifrave gjendet puna, kontributi, mundi, djersa, pasioni dhe profesionalizmi i 18 prokurorëve, 12 hetuesve financiar, 80 hetuesve të byrosë kombëtare të hetimit, si dhe stafit administrativ. E gjithë trupa e SPAK ka përballuar në mënyrë të përmbledhur këtë volum pune të shprehur në shifra. Janë hetuar gjithsej 863 materiale, nga të cilat është vendosur mosfillimi i procedimit penal për 113 materiale. Janë hetuar 750 çështje penale, nga të cilat janë mbartur 451 çështje dhe janë regjistruar të reja 299 çështje.
Në lidhje me kërkesat për gjykim, rezulton të ndërguar në gjykat 53 kërkesa për gjykim me 296 të pandehur, 11 kërkesa për gjykim me 109 të pandehur për krimin organizuar dhe 38 kërkesa për gjykim me 142 të pandehur për korrupsion. Për 29 procedime penale, për 29 procedime penale është paraqitur kërkesë për pushim para gjykatës. Janë transferuar gjithashtu 87 procedime penale, kurse për 24 çështje është vendosur pezullimi i hetimeve. Nga numri prej 575 persona në hetim, 457 prej tyre janë hetuar me masë sigurimi, ndërsa 118 persona në hetim janë hetuar në gjendje të lirë. Prokurorët e posaçëm kanë marrë pjesë në 690 seanca gjyqësore në shkallën e parë dhe në 332 seanca gjyqësore në shkallën e dytë, si dhe kanë ushtruar 4 rekurse në gjykatën e lartë. Janë sekuestruar dhe konfiskuar pasuri me vlerë 41 milion euro. Desha theksoj se jemi prokuror, por nuk jemi në asnjë rrethana inkuizitor. Detyra jonë është të hetojmë, të mbledhim prova dhe në bazën e tyre të akuzojmë. Edhe këtë e bëjmë në respekt të plot të parimit të procesit të rregull ligjor, kur mbajmë në kujdes mbrojtjen e dinjitetit njerëzor dhe respektimin e të drejtave të njeriut, duke pasur parasysh shumë mirë se shumë nga subjektet tona janë zyrtarë. Shifrat janë të atile edhe në lidhje me politikën tonë penale. Paçka se jetojmë krimin organizuar, sot për të qenë realist, ndër më të fuqishmit në botë dhe një nivel të sofistikuar subjektesh, masa arrest burg në kërkesa tona zë vetëm 49% të totalit për të cilat është kërkuar ose jo një masë sigurie. Aktualisht, numri total i të paraburgosurve në për institucionet e ekzotimit vendimi penale nga SPAK zën vetëm 8.5% në raport me numërin përgjithshëm të paraburgosurve në Shqipëri. Ne kemi paraqitur në raport disa shqetësime të cilat shpresoj të gjenë mbështetjen dhe zgjidhjen ligjore nga kuvendi, të tilla si: mungesa e përcaktimit të qartë ligjor në lidhje me statusin e prokurorëve të posaçëm pas përfundimit të mandatit të tyre; mungesa e këshilltarëve ligjor; adresimi i ngarkesës së shtuar sipas parashikimit të pikës 8 të nenit 179B të Kushtetutës ndaj drejtuesit të prokurorisë posaçme mbi çështjet e papërfunduara të rivlerësimit të magistratëve pas marrjes së kompetencave të komisionerëve publik; mungesa e referimeve nga institucionet publike; shtimi i numrit të hetuesve të byrosë kombëtare të hetimit; numri konsiderueshëm i procedimeve të mbartura; mungesa e kompetencës për shqyrtimin e kërkesave të autoriteteve të huaja lidhur me njohjen dhe ekzekutimin e vendimeve penale të huaja në Shqipëri në ngarkim të shtetasë shqiptar për veprat penale për të cilat prokuria e posaçme ka në kompetencë; mungesa e kompetencës lëndore e gjykatave të posaçme për shqyrtimin e kërkesave në fazën e ekzekutimit të vendimit penal për subjektet e posaçme sipas parashikimeve të nenit 135.2 të Kushtetutës dhe nenit 75. Rikthehemi nga kuvendi sapo ka nisur raportimin e tij kreu i SPAK Altin Dumani. Ne do të rikthehemi përsëri pas pak për dëgjuar fjalën e tij. Zonja Oriola Pampuri na bashkohet sot në Ditar për një bisedë. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Shumë kënaqësi Denisa, mirë se vjen. Duhet të drejtohemi zonja Pampuri në kryetare e Demokratëve Euroatlantik. Deputete e Partisë Demokratike, Demokratët Euroatlantik. Zoja Pampuri, ishit në protestën e Partisë Demokratike të enjtën e shkuar? Ne kemi thënë, unë bërë edhe një, kam bërë edhe një reagim në sigurisht rrjetet sociale, tashmë janë bërë një mënyrë shumë e mirë të komunikuar komunikimi, dhe reagimi im ka konsistuar në faktin që pa diskutim që unë jam pro çdo proteste dhe jam pro çdo reagimi qytetar. Ka edhe reagimi për të protestuar. Por reagimi qytetar nuk mund të, në një protestë e cila shndërrohet nga një protestë e gjithë hallave të qytetarëve, shndërrohet, fokusohet pastaj në çështje personale, ku përmendet zotëria në fjalë që është zoti Dumani, ku përmendet përmendet lufta kundër SPAK, ku përmendet lufta kundër kundër armiqve imagjinar, sigurisht që besoj që i bie rëndësia e një proteste e cila në cilën duhet prevalojnë hallet dhe problemet e qytetarëve. Unë e them dhe e kam thënë gjithnjë, jam rritur në protesta. Kam qenë gjithnjë në protesta, edhe kur s'kam qenë pjesë e politikës, por kur protesta ka brenda saj vërtetësi dhe kur protesta ka brenda saj atë që duhet, si thua, qëllimin për cilën duhet jenë qytetarët aty, që është besoj çdo njeri e kupton që edhe pa i thirrur fare, pa ndarë fletushka, qytetarët e din shumë mirë për çfarë duhet protestojnë dhe që duhet dalin çdo ditë në protesta kundër një qeverie e cila ka bërë të mundur atë që mendoj në këto 34 vite nuk ka ndodhur. Shpopullimi,
niveli lartë i korrupsionit, paga kaq të ulta, pensione kaq të ulta, në gjithë këto vite në të cilat kishte kaq mundësi që një vend të kishte një zhvillim, një vend të ishte shumë afër, të ishte pjesë e Evropës, të ishte pjesë e Bashkimit Evropian. Ne jemi akoma larg pikërisht për këto, për reformat, për nivelin e lartë korrupsionit dhe për shumë arsye të tjera të cilat janë arritur vetëm kësaj fal kësaj qeverie. Ishte një protest, zonja Pampuri, në mendimin tuaj për Sali Berishën? Ishte një protest se, tani për Sali Berishën. Një kërkesë ishte një protest e thirrur nga Sali Berisha. Një protest e thirrur nga Sali Berisha, një protest në cilën besoj ju e patë shumë mirë që të gjithë deputetët e ati grupimi që mbështesin zotin Berisha kanë shkuar, kanë shpërndarë fletushka, dhe unë nuk e shikoj më të arsyeshme që sot në vitin 2024, kur ne do me thënë themi që ka arritur kulmi i paknajsis në tek qytetarët, të kesh prap mundësin të qosh, s'ka nevoj, thjesht një thirje mund t'i bërë qytetarëve, dhe qytetarët në qofë se frymzohen nga një X grupim, janë të gatshëm të dalin. Madje janë ata që duhet i marrin politikanët i thonë, hajde se ka arritur kulmi dhe nuk mundemi më. Nuk mundemi më me këtë qeveri. Pastaj protesta, paknajsie, nuk janë protesta dy orëshe, as protesta fjalimesh, protesta paknajsie janë protesta qëndrese, ku të qëndrohet dhe të kërkohet që kjo qeveri të largohet. Me sa kemi parë në gjithë këto vite, nuk ka ndodhur që fal protestave të larguar në një qeveri. E qartë. Dhe kjo është e qartë. Megjithatë, nuk i kundërshtoj protestat, sepse janë ato të cilat sigurisht ngrenë zërin dhe japin imazhin se ku jemi. Do të thonë, hedhin poshtë atë imazhin që ka ngritur Edi Rama, që ne jemi mirë, ne këtu ekonomia është mirë, këtu gjithçka është mirë, në fakt është e kundërta. Është një imazh i gënjeshtërt. Çfarë mundon me partinë tuaj, zonja Pampuri? Sa afër apo sa larg jeni krijimit të një partie të re, zyrtarisht një partie të re, flas edhe për regjistrim në gjykatën e Tiranës, se mundësia më pas për të marrë pjesë edhe me logon e vulën tuaj në zgjedhjet e 2025-s. Denisa, ju e dini shumë mirë, kemi qenë unë kolegët e mi në studio dhe pa diskutim që kemi pritur, pritshmëritë tona kanë qenë të larta në momentin që do të merrë një vendim për vulën, për logon e Partisë Demokratike. Sepse kishim dhe një vendim tjetër që ka dhe më parë, ku ka patur disa vendime që kanë hedhur poshtë njëri tjetrin dhe sigurisht ishte krijuar një ambulli me këto vendimet e gjykatave. Megjithatë, në momentin që u mor ky vendim, themi të drejtën, nuk kishim një, si thua, nuk kishim menduar një plan B, nuk kishim ulur që të flisnim për një plan B, nëse nuk do të ndodhte kjo, sepse nuk kishte nëse. Dhe në fakt mendoj që gjithnjë duhet të ketë një nëse, por nuk kishte. Në rastin tonë nuk kishte një nëse, por megjithatë, kemi bërë gjëja më e mirë faktikisht që kemi bërë ishte takimi me të gjithë forumet e rëndësishme të Partisë Demokratike dhe vendimi ka qenë që ti bëjmë rekurs. Dhe në moment, sepse është një, sigurisht ne përpara kemi deklaruar që do pranojmë çdo vendim gjykate. Dhe të bërit rekurs është për vetë faktin që ekspertë të fushës të ligjeve kanë dalë në konkluzionin që aty ka disa kleçka të cilat hedhin poshtë vendimin që ka marrë gjykata e apelit. Ndaj dhe kemi menduar që të bëhet rekurs dhe këtë jo ne. Këtë e kanë vendosur vetë strukturat, e kanë vendosur vetë forumet deri në momentin që do të ketë një limit, në momentin që nuk do të presim, nuk do të ketë më mundësi të presim, atëherë pa diskutim që ne do të paraqitemi me alternativa jonë, do të ketë kandidatës e saj, do të jemi alternativë që do të jemi në zgjedhje. Pra nuk do të presim gjatë, pra kjo është ideja. Për të shuar çdo dileme dhe rreth emrit tuaj, zonja Pampuri, dhe në tryezat e organizuara këto kohë nga Lulzim Basha, ju kemi parë në krah të tij. Kjo do të thotë që nuk e keni menduar largimin pas logos dhe vulës, pas vendimit për logon dhe vulën? Denisa, unë e kam thënë dhe më përpara, më shbër pyetja në studio dhe më shtën që nëse nuk merret logo dhe vula ku do jesh, pa diskutim që unë jam e djathtë dhe unë nuk po, nuk kam marrë vendimin që të shkoj në një parti të majtë, unë po qëndroj aty ku isha. Lulzim Basha është një riu i cili ka qënë për shumë vite në krah të Sali Berishës, e kam mbajtur Sali Berisha shumë vite në krah, ka qënë bashkëpunëtor shumë ngushtë dhe pa diskutim unë, kur në momentin që kam përfshirë në Partinë Demokratike, kam përfshirë kur zoti Berisha dhe zoti Basha ishin të dy bashkë. Dhe pa diskutim, në momentin që ndodhi ndarja në 9 shtator 2021, zgjodha që të ruaj një standard. Dhe standardi ishte të qëndroj pro një standard të vendosur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe
Në momentin që më është bërë pyetja, a do jesh aty kur të mos, nëse nuk është logo dhe vula, kam thënë mua nuk më mbajnë logo dhe vula, faktikisht më mbajnë disa parime dhe i qëndroj një standardi deri në fund, sido që të jetë fundi i tij. Dhe këto janë parimet e mia dhe ky është standardi im. Pastaj unë nuk kam qëndruar aty, të jem e sinqert, as ka qenë Lulzim Basha, as ka qenë Sali Berisha, as mund të jetë dikush tjetër. Unë kam qëndruar sepse kam mbajtur, kam qenë djathtë dhe jam e djathtë. Unë kam qëndruar sepse kam ruajtur parimet e mia dhe standardet e mia, dhe do qëndroj deri në fund aty. E kuptoj. Në Tryeza, ku jeni mbledhur edhe me partitë parlamentare dhe jo parlamentare, e keni bërë sepse keni nevojë për numra apo për një logo që të mund të regjistrojnë në zgjedhjen në 2025? Jo. Sa i përket logos, ne kemi thënë që do të paraqitemi me alternativën tonë, e cilas pa diskutim ato partitë jo parlamentare të vogla, të cilat ju keni parë në Satrueza, sigurisht tani kanë bërë më shumë lajm sepse sesa më përpara, se më përpara ndoshta mund të kenë qenë dhe parti të tjera, tani janë këto, por më vonë mund të jenë të tjera. Këto kanë qenë gjithnjë. Kanë qenë gjithme edhe në 2017, edhe në 2021, kanë qenë pjesë këto partitë të tryezave të bashkëpunimit. Kështu që nuk përbën në një risi. Po, por në një nga këto tryeza të fundit, i ftuar pjesëmarrës ka qenë Dekujtim Gjuzë, dhe unë kujtoj në 2019 kur ju dorëzuat mandate, akuzonit, jo ju personalisht, Partia Demokratike si Patrice Ramos. Sot nuk është më? Sepse vjen në tryeza me ju? As e di kur është akuzuar Patrice Ramos, dhe nuk, këtë nuk e di, jam e sinqertë. Momentin kur morën mandatet. Shiko, unë me sa kam, unë këtë nuk kam, tani duat jem e qartë dhe e hapur, unë këtë gjë nuk e kam pëlqyer në politike, dhe pse shpesh thonë që këtë ka politika. Politika më parë njerës që akuzojnë njëri tjetrin, politikan që akuzojnë njëri tjetrin me akuza nga më të rëndat, dhe shikoj krah njëri tjetrit duke bërë plane se si do fitojnë, duke bërë plane se si do t'i premtojnë qytetarëve një të ardhme më të mirë. Gjë që duket absurde, do me thënë, që kur dy njerës nuk kanë besim të njëri tjetëri, si mund të shprehin besim të qytetarët. E keni për... Shumë e çuditshme. Bardhi Berisha? Po, të gjithë bashkë ata janë akuzuar, do me në akuza nga më të rëndat që kemi mbajtur frymën kur i kemi të gjuar, dhe kanë quar në spake, kanë shkuar, kanë akuzuar në spak, dhe sot i shikon bashkë, do me në, kjo është çështje pastaj tjetër, kjo është çështje e qytetarëve. Ja lëm qytetarëve të zgjedhin se këtë besojnë. Sa i përket akuzave të tilla, varet bashkëpunë, shiko, sot edhe t'jemi të sinqertë, Deniza, sot edhe për mua thonë ju që po rrini aty jeni Patrica të Ramës, po se kush është Patrica Ramës e tregon spaku dhe e tregojnë dokumentat, se mund të bësh lloj-lloj akuzash për shantazhuar dikë, po kur akuzat s'kan bazë, bësh vetë qesharak pastaj që bën akuza. Ju ndjeni e shantazhuar, e kërcënuar, jo, fare, sepse Partia Demokratike ju ka lënë një derë të hapur, nëse jo për Bashën, për të tjerët dera është e hapur. E gjeni veten të ftuar? Jo, Partia Demokratike e ka lënë derën të hapur, po problemi është parti, mënyra se si trajtohet gjithkush në atë parti, lë për dëshiruar. Mënyra se si çdo i ri është trajtuar në atë parti, lë për dëshiruar. Ajo parti nuk pranon qarkullim elitash. Ajo parti do lë derën të hapur dhe të lë të dera. Ajo parti nuk pranon qarkullim elitash. Ajo parti në momentin që ti përfshihesh aty me merit, sigurisht që e ka shumë të vështirë të përtyp faktin që të vinë një ri i përgatitur, një re i përgatitur në politikë. Këtë e kam hequr edhe vetë në 2017, në 2021, pra është shumë e vështirë. Figurat aty që kanë zënë rrënj e kanë vështirë të shkulen nga jo karrike pushteti, që është më se normale, që vjen një moment që çdo parti ka nevojë që qarkullojë elitat, se ujin, po se trazove, qelbet. Dhe normalisht prandaj jemi këtu. Kemi akuza, kemi të akuzuar, kemi të korruptuar, kemi atë, pse ndodhe gjitha kjo? Se s'ka patur qarkullim elitash, sepse ne duam të shikojmë, dhe kështu e kemi mësuar dhe një grup njerëzish të cilët besojnë te kjo parti. Kemi mësuar që vetëm me këto figura, pos që këto figura s'ka as të ardhme, as fitore, s'ka as sukses, as një gjë. Vetëm këto figura sjellin. Do të thënë jo se nuk ka të rinj, por janë të vjetrit që nuk lën të rinj. Absolutisht. Absolutisht si janë të vjetrit që nuk lën të rinj. Dhe janë të vjetrit në mënyrë, do të thënë në mënyrë shumë të sofistikuara, që vetëm ai që është aty brenda mund t'i kuptoj. Mënyra nga më të sofistikuara që ti nuk e kupton, mendon që je i mirëpritur, po ka mënyra të tjera cilat të bëjnë që ti mos ndjehesh mirë në atë vend ku je. Dhe këtë pa diskutim që e ka provuar çdo i ri
shpresoj, besoj në çdo parti ndodh kjo dhe nuk duhet të ndodh. Nuk duhet të ndodh sepse nuk është normale, Denis. Mund të duash ti nesër, mund të doj një njerëz tjetër dhe mënyra të tilla duhet jetë derë hapur, duhet jetë mbështetje, nuk duhet punohet nën rrogoz për të goditur çdo të ri ose të re që vjen nga një karrierë mirë, që vendos fytyrën e saj të ti për t'i dhënë një emër të mirë kësaj partie, për t'i dhënë një mundësi të ecë përpara kësaj partie. Një parti nuk mund të ecë përpara me një dha figurë. Absolutisht jo. Në 2023-shën zonja Pampuri, Partia Demokratike në Mosgaboj miratoi një rezolutë kuthuese kjo dhe në ato kohë referohej zgjedhjeve të pjesshme të Kuksit, pas skandalit Gjici. Është era e fundit ku Partia Demokratike nuk do të marr pjesë në një proces zgjedhor. Meqense jemi në prag të zgjedhjeve të 4 gushtit, përsëri të pjesshme për Bashkinë e Himarës, Partia Demokratike, Demokratët Euroatlantik do të marrin pjesë? Po sepse nuk është ende një subjekt. Dhe deri në momentin që nuk është subjekt, mund të mbaronit edhe përmes një logo tjetër, apo deri në momentin që nuk është një subjekt, është një periudhë shumë e shkurtër, është një afat shumë i shkurtër, pra data 4 gusht, në sa diun janë zgjedhjet në Himarë, kështu që nuk është një subjekt. Dhe në momentin që si një subjekt nuk mund të garosh. Kështu që besoj që bashkimi përsëri do të sjellë fitore, sikur se solli dhe në Kukës. Dakor. Dua të pyes së fundmi edhe brenda shtëpisë tuaj politike me disa që nxituan më njëherë pas vendimit për logon dhe vulën për t'u larguar nga Partia Demokratike dhe madje kanë nisur edhe të konkretizojnë idenë për të formuar një parti të re. Zoti Ali Beja i pari, ndoshta zoti Bejko, ku erdhi thyrja? Shiko, është një, unë këtë, për shumë të them një gjë, Denis, ndoshta të folurit politikisht në një gjë tjetër, në këtë moment është momenti që ndoshta të folurit hapur është më mirë se sa të gjesh ato fjalët e bukura dhe gjithmonë të kamuflosh gjërat cilat sigurisht njerëzit duan të dinë të vërtetat. Sigurisht të gjithë e prisnim që të kishte një fund ku vula dhe logot shkonte atje ku duhej të ishte. Pra, ku kishte një kryetar që nuk është në arrest, ku kishte një kryetar që nuk është në ngrata, atjera me radhë. Ku do të kishte një parti që nuk është e izoluar nga ndërkombëtarët tashmë. Por gjithsesi, nuk ndodhi. Së cili kishte këndvështrimin e ti. Nuk them që unë nxitua, ishte vendimi i ti, i zotit Ali Beja, ishte vendimi i zotit Beko, dhe pa diskutim respektoj. Si kolekt mirë, kam mbështetur zotin Beko për gjatë gjithë fushatës ti, kam shëndruar në krahë të zotit Ali Bejaj, për gjatë gjithë kohës, edhe ku ka qenë kryetar në detyrë? Kryetar në detyrë dhe si koleg, pa diskutim, kemi një marrëdhënie shumë të mirë, dhe pa diskutim që është vendimi dhe mendimi i gjithë secilit. Nuk kundërshtoj askënd. E rëndësishme është që të gjithë kemi ruajmë të njëjtin, jemi në një linjë që ruajmë të njëjtin parim. Edhe zoti Çollaku, po ashtu jeni vetëm në kryetare? Jo, shiko, zoti Çollaku, pastaj është çështje tjetër, zoti Çollaku i mshon ides që do jemi të bashkuar, po mendoj që bashkë kemi qenë, nuk e di tani këto lëkundet e ideve mua, pastaj nuk më duken paqartësia, pastaj nuk e kuptoj këtë paqartësi, megjithatë e kuptojnë ata që janë përfshirë aty. Fakti që bashkimet mekanike nuk funksionojnë dhe më pas të kërkosh përsëri bashkim mekanik, ky është bashkim mekanik. Bashkimi mekanik nuk ka funksionuar dhe ka treguar që nuk funksionon, Denisa. Bashkime po, unë them, pa tjetër që demokratët duhet bashkohen, Denisa, nuk ndodh të ketë fitore pa qënë gjithë demokratët bashkë, por duhet ketë një standart, rreth cilit të disa parime, një standart, rreth cilit të bashkohen. Nuk është se unë tani, qohem sot në gjezë dhe them, nga sot në gjezë duhet jem pjesë e një grupimi tjetër, jo. Kjo nuk është bashkim, kjo është bashkim për karrige. Dakord. Zoti Pampuri, faleminderit shumë për kohën, për këtë bisedë. Do të ndjekim edhe në rrugtimin tuaj politik në vijim me demokratët e Euroatlantik. Faleminderit shumë, Denisa. Kënaqësi dhe për mua. Ndërkohë ashtu se që ishte edhe parashikuar në lejen e dhënë nga drejtoria e burgjeve, në orën 6:30 mëngjesit të kësaj të hënë, Alfred Beleri ka lënë qelinë në burgun e Fierit për të nisur më pas drejt Parlamentit Europian, ku edhe do të bëjë betimin si eurodeputet. Ai është pritur nga një mjet me targa diplomatike greke, por edhe nga familjarë dhe mbështetës të tij. Drejtoria e burgjeve i dha leje 5 ditore për të udhëtuar drejt Strasburgut për të betuar si eurodeputet i zgjedhur nga radhët e Partisë Demokraciare në Greqi. Alfred Beleri foli për mediat edhe në Rinas, ku deklaroi se të drejtën e tij do ta kërkojnë në çdo gjykat, lidhur me zgjedhjet në Himar, po se erë tavon, e drejta e sovranit do të respektohet. Dua të falenderoj drejtorinë e burgjeve që mori këtë vendim. Ishte një vendim në kuadër të ligjit dhe të logjikës. Dhe natyrshëm vim këtë japse
Kjo gjë kaq e thjesht nuk u bë për të marrë mandatin e kryetarit të bashkisë. Po iki drejt Athinës, nesër do jem në Strasburg për të marrë pjesë atje në mbledhjen e parë të parlamentit. Nesër atje ka vendime të rëndësishme dhe votime të rëndësishme. Besoj që këtë jetutje do i kthemi normalitetit. Edhe diçka, ju nuk u lejua të betoheshi si përfaqësuesi të zgjedhur në territorin shqiptar, por lejoni të përfaqësoni grekët si eurodeputeti i këtij vendi. Çfarë do thotë kjo për ju? Për mua në kënë fillim të kësaj çështje ka patur dy standarde. Vazhdojnë akoma nga ana e drejtësisë këto standarde. Ju do qa qëndrimi do mbani lidhur me ato që farë pëndodhë aktualisht në Imar? Janë shpalur data tjetër e zgjedhjeve, janë shpalur dhe kandidaturat. Si e keni pritur këtë? Herë të avonë, dëshira e sovranit bëhet respektohet. Në 4 gusht, besoj se Imario do japin akoma dhe një përgjigje, dhe dëshira e tyre do respektohet, do pashkirohet të kërë rezultatit gjedhjeve. Zoti Veleri, dhe një pyetje të fundit, kuta. Do të nga ana e apelit të GJKK-së, është marrë një vendim për të dënuar me 2 vite burga. Do të ndiqni këtë proces në shkallë të tjera të drejtësisë dhe cili është hapi final që do të merrni për të ankimuar këtë vendim që ka marrë apeli? Sigurisht që do ankimojnë të gjitha hallkat e drejtësisë shqiptare, dhe po nuk gjeta të drejtën edhe në Strasburg. Ne do të qëndrojmë tek zhvillimet dhe tek gara në Himar me zonjën Afrovita Dhimojani, kryetare e Partisë Demokratike e Dega Himar, ndajm sot një bisedë. Mirë se vjen, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për ftesë. Zonja Dhimojani, në një reagim në rrjetet sociale keni folur drejt për drejt për kandidaturën e zotit Petro Gjykuria si kandidati i opozitës për garën e 4 gushtit për ballë Vangel Tavos. Nuk ju bindi emri apo mënyra se si kandidatura e tij u përzgjodh? Unë kam bërë të qartë në faktik statusi tim para disa ditët, nuk ka të bëj me emrin e kandidatit ton Petro Gjykuria, ka të bëj me mënyrën se si vendimarja politike nga partit, si nga Partia Demokratike edhe nga drejtuesit e koalicionit është marrë. Ajo çfarë kam cituar qartë ka qënë përsa i përket situatës politike dhe si thirje për vazhdimësit politike, duke marrë parasysh që ne kemi edhe zgjedhjet e përgjithshme, duhet heqë dorë përfundimisht nga mos komunikimi me bazën. Baza është ajo që mba peshën politike në teren, është ajo që punon edhe sill fitore, si për kryetarin e bashkisë, ashtu dhe për zgjedhjet e përgjithshme. Edhe ajo çfarë kam thënë unë, ka qënë eksaktësisht kjo pjesë, që bazë e Partisë Demokratike në Himar nuk është konsultuar, dhe duke marrë parasysh situatën e Himarës, që është në një moment kritik, ne kemi bërë fushat, ne jemi në një fushat prej një viti e gjysëm, që fushat atonë pikën kryesore ka mohimin e votës e Himariotëve në datën 14 maj, nuk mund të kemi taktikat të tilla politike, sepse këto dëmtojnë tër procesin politik, këto dëmtojnë mos mirojnë se minimizojnë votën opozitare. Ajo çfarë them unë është për të maksimalizuar çfarë do lloj vote opozitare, me qëllimin e vetëm fitoren e datës 4. Zonja Dhimojani, për qënë e qartë, ju thëa unë se u informuat si gjithë qytetarët nga mediat për këtë vendimarje politike. Tani, si ta kuptojmë, me mësuat vendimarje nga televizioni për kandidaturën e zotit Gjykuria? Eksaktësisht, ajo çfarë thotë, që unë si kryetare e Partisë Demokratike nuk kam pasur një paraprak për sa i përket emrit potencial të kandidatit. Duke qenë që ka qenë një periudhë e vështirë politikisht për neve, janë përfolur disa kandidatura, nuk kemi pas një komunikim dhe unë jam njoftuar si të gjithë qytetarët nëpërmjet mediave për kandidaturën. Ka në fuqi, në fakt, një marrëveshje bashkëpunimi për zonat minoritare mes PD-s dhe PBD-njës që kandidatët, siç ndodhi edhe në 14 majin e shkuar, për Himarën, konkretisht ju besua zoti Dule. Pse duhet të ndryshon të këtë herë? Apo ju thjesht flisin në cilësinë e bashkëpunimit, pra që sa kohë edhe fushatën do të bëjmë bashkë, të paktën të konsultohemi për emrat? Atë e zërë.
Thjesht, kandidati do vinte pa tjetër nga koalicioni, nga partia e të drejtave të njeriut, referuar marveshjes, ne nuk kemi kundërshtim në lidhje me marveshjen, por ajo që farë teme eksaktësisht është që kemi një maksimalizim të kësaj vote, neve si parti opozitare, partia demokratike e bazës këtu, nuk mund të anashkalohet duke qenë se kemi këtë lloj marrëveshje. Patjetër që kandidati do dilte nga Partia e Drejtave të Njerëzit, por një mendim për sa i përket kandidaturës nuk dëmton procesin. E kundërta e dëmton atë. Me sa kam dëgjuar zonja Dimojani dhe këtu duat ju pyes drejt për drejt, ju keni qenë vetë një nga emrat e përfolura se mund të kandidonit për 4 gushtin, është e vërtet pra mund të jetë edhe një lloj hatërmbetje nga ana juaj? Nuk ka të bëjë me hatërmbetjen nga ana time, unë kam qenë, unë kam për angazhimin tim politik për një ndër kandidatet, unë angazhimin tim politik në mbështetjen time unë e dua nga baza, nuk ka të bëjë me pjesën e vetos personale, sepse të kesh sukses në politik, duhet të jesh i pranueshëm nga baza. Kryesisht. Kështu që kjo nuk ka të bëj me çështjen time. Kjo ka të bëj me atë çfarë thash më lartë, që bashkëvizetimi me bazën nga Partia Demokratike është jetik, është i domosdoshëm, si nga drejtuesit e koalicionit, edhe drejtuesit e Partisë së të Drejtave të Njeriu dhe organizata e Omonis, duhet të ishin shumë korrekt në këtë lloj situate. Dhe kjo nuk i përkon bazës, sepse nuk e ka bërë baza këtë lloj nuk e ka sjell baza këtë lloj pakënaqësie që un drejtoj dhe pakënaqësia ka të bëjë me maksimalizimin e votës. Jemi në një situatë që Partia Socialiste që ne kemi përballë, ne e dim shumë mirë se si e bën poshatën, se si tër makineria shtetërore ka zbritur në Himarë dhe unë e them me fakte konkrete dhe intimidojnë qytetarët. Un po jap një rast konkret, këshilltarin e Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak Himar, zotin Mirfjalë Prifti, nga zona e Lukovës, i ka vajtur policia e shtetit për ndërtim pa leje, duke marrë në komisariatin e Himarës e mbajtur për 2-3 orë pas edhe një lloj arsyetimi për çfarë po mbahet aty. Dhe ndërtimi i pa leje konsiston në një tencë në shtëpinë e tij të çmontueshme. Nëse shteti do që të bëj, do që të vendos drejtësi dhe do që të ketë do që të ketë një vazhdimësi normale, le të shikojnë në të bashkinë e Himarës se çfarë ndërtimi pa leje ka. Për këtë gjë po flasun, që duke marrë parasysh kë kemi ne përballë, Partinë Socialiste dhe makinerinë shtetërore që është futur në qytet, nuk mund të kemi gabime të tilla nga drejtuesit e koalicionit. Zonja Dimojani, që të mos ju marrë edhe juve shumë kohë sepse sigurisht jeni në fushat, besoj sekretare e PD-së i Marrës, ju vet keni kontaktuar me PD në bazë për kandidaturat që ndoshta edhe ju mund propozonit, kishit ju emra gati për të garuar se për primare besoj nuk ishte kohë këtë herë, apo jo? Jo, për primare, unë e kam bërë të qartë për primare, duke qenë se ka qenë një bashkëpunim me qendrë që bashkia e Himarës ka të Partisë të Drejtave të Njeriut, nuk është dashur të bëhej primare dhe neve kemi rënë konsensus. Kurse, për rastin e kandidaturave, unë vetë kam shprehur angazhimin tim, ka pasur shumë persona të tjerë në fakt, pa i etiketuar me emër, sepse nuk dua as kujt të përmend emrin, po që kanë qenë të angazhuar politikisht fort në këtë kohë prej një viti e gjysmë që kanë shprehur angazhimin e tyre. Edhe ka pasur emra edhe nga Partia Demokratike për këtë pjesë. Kështu që thjesht unë dua që të theksoj këtë pjesë. Nuk mundet që ta anashkalohet as kush, as të mos përfillet. Jemi në një situatë që duhet çdo votë dhe çdo individ të jetë të jepet krah dhe të dëgjohet zëri i tij, pavarësisht pranohet apo nuk pranohet. Në dijenin tuaj, zonja Dimojani, emri Petro Gjykurisi propozuar, i është propozuar Partisë Demokratike nga zoti Dule dhe është pranuar pas një kundërshti, pra ju si aleati PBD-njës, jeni dakordsuar me njëherë për emrin e tij si kandidati opozitës zyrtare? Dhe më pas, pyetja e radhës që të mos ju marrë kohë, kush është Petro Gjykuria për ju, zonja Dimojani? Se shumë është diskutuar edhe fakti që ka 30 vite që nuk jetoni i marë, madje ka patur edhe aludime që nuk di të flasë mirë Shqip. Çfarë ka të vërtetë, se edhe ju do të bëni fushat për të?
patjetër. Atëherë për sa i përket pyetjes së parë, kanë mbajtur disa, është e vërtetë që emrat kanë mbajtur, janë propozuar nga drejtues si i Partisë së Drejtave të Njeriut, zoti Duli. Nga ana e Partisë Demokratike nuk është se është pranuar në mënyrë të menjëhershme, patjetër është bërë një konsultim mes drejtuesve. Ata e kanë menduar që zoti Gjykuria ka qenë emri më i mirë i mundshëm, edhe nuk për këtë nuk mund të them një mendim, por është bërë diskutimi, nuk është se është pranuar, është ky emër dhe është pranuar në mënyrë a priori, jo, por thjesht nuk është marrë mendimi i bazës. Këtë është ajo çfarë kam thënë unë, kurse për sa i përket zot Gjykuria, patjetër është një himariot i diasporës, ka prej 30 vitesh që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mbase për mediat nuk është një personazh i njohur, por në himar është personazh, sepse himariotët e njohin të gjithë se është himar është shumë vend i vogël, angazhimi i tij politik ka qenë i kahershëm, gjithmonë me ndihmën e tij nga diaspora, kryesisht për çështjet e pronave ose çështje të tjera sensitive që ka pasur komuniteti i Himarës, ai ka qenë gjithmonë i pranishëm. 19 vota, ato që ndani në 14 maj të vitit të shkuar, zotin Beleri nga zoti Goro, do të dini ta menagjoni rezultatin dhe është Petro Gjykuria kandidati juaj fitues në këto zgjedhja, apo çështja Beleri mendoni që ka ndikuar në elektoratin himariot? Më false, dhe nuk ju dëgjova se më ndërpritet linja dhe për shkak e fundit, zonja Dimojani, 19 votat e 14 maj, do të arini të menagjoni? Jam e bindur që nuk janë 19 votat vetëm diferenca, por shumë shumë, dhe sot himariotët kalin e tyre të betejës e kanë votën e mohuar të datës 14 maj. Kështu që unë jam e bindur që pavarësisht këtyre përçarjeve ose ankesave tona politike, qëllimi kryesor është interesi i Himarës dhe mbrojtja e votës së himariotëve. Dhe ne kundërshtarin ton politikën e zotin Rama në këtë rast dhe politika e tij kryesisht me zonën e Himarës dhe me çështjen e pronave, që është çështja më sensitive. Jam e bindur në fitoren e datës 4 kush. Himariotët kanë treguar në 14 maj se si bëhen bashkë, kështu do ta tregojnë edhe në datën 4 kush, që do vinë të gjithë nga kanë mundësi për të dhënë votën e tyre në Himar. Zoja Dimojani, faleminderit shumë për kohën dhe besoj bashkë do të rishihemi jo vetëm në ditët e fushatës, por edhe në zgjedhjet e 4 kushit për bashkinë e Himarës. Ju falenderoj shumë për kohën. Fushatë mbar. Faleminderit shumë për ftesën. Ndërkohë do të zhvendosemi përsëri në kuvend, atje ku vjen në raportimi i institucioneve të drejtësisë. Jemi live. Është përsëri zoti Dumani në fjalën e tij. Sepse na rezulton që përkallëzime specifike dhe pse kanë kaluar 4 vjet ende nuk kanë përfunduar hetimet paraprake. Po, por ju pastaj e zgjeruat edhe me çështje konkrete. Sa i takon në pyetjes. Tani duhet të kuptojmë cili është roli i drejtuesit prokurorisë posaçme në prokurorinë e posaçme. Nuk kam asnjë lloj kompetence në raport me hetimin e çështjeve penale konkrete, po atjetër prokurori i prokurorisë posaçme, drejtuesi i prokurorisë posaçme mund të ndërhyjë vetëm me një udhëzim, me anë të një udhëzimi jo detyrues. Gjë që e kanë bërë është pjesë e raportit, të paktën në dy raste kur prokurori në cilësinë e drejtuesit nuk jam do të thonë kam patur një mendim ndryshe nga prokurorët që kanë patur në hetim rastin konkret. Çështjet e mbartura po është një problematik, nuk e kam fshehur asnjëherë, edhe në raportin e vitit të kaluar, edhe në këtë vit, edhe këtë në raportin e vitit 2023 e kam prezantuar si problematik, si drejtuesi i prokurorisë së posaçme, më aq sa më lejon ligji, kam bërë gjithë përpjekjet për të nxitur prokurorët dhe hetuesit për të krijuar atyre kushtet me qëllim evadimin sa më shpejt të çështjeve. Një gjë që e kam bërë, po kam analizuar me prokurorët e prokurorisë posaçme gjithë çështjet që ata kanë, kryesisht çështjet e mbartura, pa prekur thelbin fare me prokuror dhe me hetues, dhe si drejtues ju kam ofruar atyre gjithë ndihmën time, duke shtuar një prokuror kur është shprehur arsyeshme në grupin e hetimit, do të thonë duke krijuar një grup hetimor, duke shtuar numrin e hetuesve për çështjen konkrete. Dhe siç vjet re, besoj edhe ju e keni vënë re që gjatë vitit 2023 ka patur edhe ecuri dhe çështjet kanë filluar që të evadohen. Tani
Hetimi i çështjeve nuk është aq i thjeshtë sa mund të sa prezantohet. Hetimi është i vështirë, sidomos po kur vjen puna tek çështjet me natyrë korruptive, të cilët krimet e natyrës korruptive janë krimet më të vështira për tu hetuar, dhe krimet në detyrë, sepse është një krim intelektual, dhe intelektuali para se të bëjë krimin, përpiqet si të fshehë edhe gjurmët e krimit, apo shfrytëzon hapësirat ligjore me qëllim kryerjen e krimit. Gjithashtu, e njëjta logjikë vlen edhe për grupet e krimit të organizuar. Thash në fjalën time që kemi të bëjmë me grupet e krimit të organizuar, ndër më të rrezikshmit, dhe paraqesin edhe hetimi i tyre paraqet vështirësi. Shumicën e hetimeve ne kemi të koordinuar ato me krimin e organizuar dhe në bashkëpunim me agjensitë e tjera zbatimit të ligjit, dhe çdo hetim kërkon kohë. Për çështjen konkrete, çështja është në hetim paraprak. Edhe kemi bërë herës pas here me dije publikun për ecurin, për zhvillimet e hetimit, sa herë ka pasur rast për të dhënë dijen publikun gjatë gjithë vitit 2023. Kjo çështje ka pasur zhvillime të herë pas hershme. Çështja është në hetim paraprak, vazhdon të hetohet. Çdo fakt i kallëzuar, si dhe verifikohet pozicioni apo përfshirja e çdo personi. Çështja është në hetim paraprak, është shumë kompleks. Vetëm prokurori që merret me çështje e di se sa kompleks është ai hetim. Lidhur me pyetjen e tretë, nuk kam ndonjë koment apo nuk flas për çështje të kësaj natyre. Lidhur me çështjen e fondeve i partë, sepse edhe kjo është një çështje në hetim dhe nuk do jap një detaje, unë prokuroria posaçme e ka bërë publik faktin që po kemi një çështje në hetim sa tregon se takon përdorimit apo menaxhimit të fondeve i parë. Është një çështje në hetim paraprak, po hetohet çdo ditë, ka një dinamik hetimi të përditshme, kështu që nuk mund të jap më shumë detaje. Lidhur me pyetjen e fundit, sa i takon çështjes, patjetër nuk mund t'ja pas një koment, se çështja është në hetim, çështja që ju i referoni si Braga, por ne kemi një numër procedimi penal konkret. Lidhur me marrëdhënien kryeministrin apo me kryeministrin apo çdo titullar institucioni në Republikën e Shqipërisë, qoftë edhe me Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, marrëdhëniet e mia si drejtues janë vetëm institucionale dhe procedurale. Institucionale, kur pa tjetër institucionet ka nevoj të bashkëpunojnë, dhe procedurale, kur se do njëri për tyre është nevojshme të thirën cilësinë e deklarusit, cilësinë e personit ndaj cilësit zhvillon e time, apo në cilësinë të pandehurit. Nuk marë, asë nuk përcjell asë një lloj mesajji, ushtroj detyrat e mija në përputhje me kushtetutën dhe me dispozitat ligjore. Kjo është marrëdhënia ime që ekziston me të gjithë, pa preshtim. Faleminderit. Faleminderit zotit Dumani, vijoj me pyetjet e kolegës Bushka. Përgatitet zonja Vogshi. Mirë, faleminderit kryesuese, faleminderit zotit Dumani për këtë raportim. Edhe unë kam dobëzuar me shkrim pyetjet, po do të përmblidhem në disa prej tyre, edhe për efekt kohe, po edhe për efekt sepse gjatë raportimit ju sqaruat disa detaje. Atëherë, raportohet një rritje prej 91% të interceptimit të pajisjeve fundore. Në raport thuhet se nga 1669 vendime të gjykatës posaçme lidhur me përgjimet, 1074 vendimet janë për zgjatje afati. Zgjatja e afatit të përgjimeve a ka ndihmuar në hetim? A keni ju statistika në sa prej këtyre rasteve keni patur rezultate dhe në sa raste përgjimi nuk ka pasur efektivitetin e pritshëm? Pyetja tjetër lidhet me raportin me prokurorinë e përgjithshme. Bazuar në udhërfysin për shtetin e së drejtës, për cilin ju, si gjitha institucionet e tjera drejtësis, jeni në djeni në kuadër të procesit integrus me bashkimin Europian, parashikohet se midis prokurorit përgjithshëm dhe spakut, duhet ketë një politik të integruar hetimi penal me qëllim evidentimin e çështjeve, ku duhet të përqëndrohen dhe ku duhet të prioritizohet hetimi në fushën e krimit të organizuar. A keni marrë hapa deri tani, ose nëse jo, ka filluar bashkëpunimi me prokurorin e përgjithshëm në këtë drejtim? Pyetja tjetër ka të bëjë me afatet e hetimeve, të veprave penale që lidhen me korrupsionin dhe veprat penale që lidhen me krimin e organizuar. A jeni në gjendje pas disa kohësh tashmë punë dhe standarde që po shkojnë drejt konsolidimit
të paraqisni nëse keni përpunuar tregues të kozjasjes mesatare të hetimeve? Dhe e fundit, referuar për raportit tuaj dhe të dhënave në raport, hetimet e filluara nga kallëzimet e kryera nga institucionet publike dhe të tretët, rezulton se peshën më të madhe gjatë vitit 2023 e mbajnë ato të filluara me kallëzime nga policia e shtetit. Janë rreth 65 hetime ose 45 më shumë përqind se vitit 2022. Në lidhje me bashkëpunimin me policinë e shtetit, marrëdhënia institucionale dhe hapat institucional për ta thelluar forcimin e bashkëpunimit ka patur progres gjatë këtij viti? Kto ishin pyetjet. Faleminderit. Faleminderit, fjala për ju zoti Tumani. Faleminderit zonja Bushka për pyetjet. Lidhur me pyetjen e parë, patjetër që pjesa dërmuese kanë dhënë rezultate pozitive, sa kohë që edhe nga vetë prokurorët e çështjes është gjykuar dhe është vlerësuar që të ndërmarrë të përdorë një mjet të tillë kërkimi prove, siç është përgjimi. Dhe hetimet e korrupsionit dhe të krimit të organizuar kërkojnë domosdoshmërisht përdorimin e këtyre mjeteve kërkimi prove. Dhe madje edhe pak e kemi cekur dhe në raport, prokuroria e posaçme nuk është e bazuar vetëm në këto, por ka përdorur edhe metoda dhe teknikat e tjera hetimi, si që është përdorur agenti infiltruar, është përdorur blerje e simuluar, përgjimet ambientale, dhe gjitha këto kanë bërë të mundur që të ndërtojmë hetime deri diku të sukseshme. Pra në këtë logjik, them edhe përdorimi i përgjimit, si mjet kërkimi prove, është vlerësuar se ndihmon hetimin dhe ndaj është përdorur nga prokurorët e çështjes. Lidhur me çështjet e mbartura apo kozgjatjen e hetimit, është ajo problematikë, e thash pak edhe në përgjigje të pyetjes së zotit Bardhi, atë që kam bërë vetë si drejtues e prezantova, por ne tashmë po punojmë për ndërtimin e një dokumenti strategjik për evadimin e çështjeve të mbartura dhe po punojmë ngushtësisht edhe me OPDAT, edhe me një ekspert të Bashkimit Evropian. Ka filluar puna dhe jemi drejt fundit, synojmë në shtator ta kemi këtë dokument të rëndësishëm faktikisht për mbarvajtjen e punës së institucionit që unë drejtoj, sepse besoj edhe eksperjenca e kolegëve, qoftë Bashkimi Evropian, po qoftë nga OPDAT, do ndihmoj edhe në hetimin e një drafti jo vetëm të mirë në të shkruar, por një drafti i cili vërtet do na ndihmoj të japim zgjidhje kësaj problematike e cila faktikisht na është bërë gangren në punën tonë të përditshme. Gjithashtu, në funksion të kësaj, ne synojmë të rrisim numrin e hetuesve të biros kombëtare të hetimit, sepse ju e dini, kryesisht hetimet bëhen nga hetuesit, dhe nëse ne kemi më shumë hetues, vlerësojmë që kjo do ndikoj edhe në përshpejtimin e afateve, edhe në përshpejtimin e hetimit të çështjeve dhe reduktimin e çështjeve të mbartura. Siç dhe e dini, është pjesë e raportit, jemi në pritje edhe të dësimit të organikës së prokurorisë posaçme me prokuror, jemi në pritje edhe të arrjes së dy prokurorëve të fundit dhe organika është e plotë. Që në vlerësimin tim, ky numër prokurorësh është prej 20, është i mjaftueshëm paktën për këtë vit dhe në disa vite që vinë, do të thonë nisur edhe nga fluksi i punës që ne kemi. Lidhur me bashkëpunimin me policinë e shtetit, ne kemi patur dhe vazhdojmë të kemi një bashkëpunim konstant, një bashkëpunim shumë të mirë me policinë e shtetit. Përgjithsisht në hetimet tona i kryejmë me detyrinë e përgjithshme të policisë së shtetit, por ka raste kur në çështjet e veçanta bashkëpunojmë edhe me drejtoritë rajonale vendore të policisë. Kemi një komunikim institucional të përditshëm, punojnës të policisë së shtetit janë të angazhuar në hetimet tona të përditshme, pasi hetimet të vetëm nuk i bëjmë dot dhe përdorim oficerët e policisë gjyqësore dhe të shërbimit të policisë gjyqësore të policisë së shtetit, të cilët kanë rolin e tyre në hetimin e çështjeve penale. Mendoj kjo edhe kjo pyetje ka lidhje me deklarim timin apo me një adresim të një shqetësimi timin, unë e kam bërë publik, ajo është një shqetësim që e kam bërë lidhur me numrin e punojës të policisë së shtetit të përfshirë në krim, ku unë kam përmendur, janë rreth 69 punojës policie që në tre vite punë të spak
janë proceduar penalisht, është një shqetësim, jemi përpjekur të adresojmë edhe me Policinë e Shtetit, edhe me Ministrinë e Brendshme, duke komunikuar dhe duke shkëmbyer edhe informacione apo të dhëna se si mund të përmirësojmë, jo vetëm bashkëpunimin, por edhe si mund të shtymë më para hetimet tona. Vetëm pas pak në ditar, Fredi Beleri pritet të takohet me kryeministrin e Greqisë, Kyriakos Mitsotakis, kështu shkruajnë mediat greke. Ta kemi pritet të nisë në këto moment në manastirin Maximos. Detajet i marim pas pak. A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Rikthehemi në ditar, Alfred Beleri, krye lajmi ditës, prej orës 6:30 mëngjesit është liruar me një leje shpërblyese për 5 ditë nga Burgu i Thierrit drejt Athinës dhe më pas drejt Strasburgut për të betuar atje si eurodeputet. Me zotin Vangel Dulja, kryetari i PBTN-s, ndajmë sot një bisedë në studio, mirë se vjen, kënaqësi. Kënaqësi. Zoti Dulja, së pari doja të pyesja për një konfirmim, me qenë se është krye lajmi edhe në mediat greke. Beleri Mitsotakis përfitet për një takim që pritet të nisë në këto momente. Jeni në dieni? Është një lajm që qarkulloi në të gjitha mediat. Por nuk ka një agjend të përcaktuar apo? Nuk mund të jem në dieni, po do të ishte normale. Tingëllon e natyrshme, kryeministri grek do të takojë edhe zotin Beleri, siç ka takuar të gjithë anëtarët e tjerë të grupit të tij parlamentar në Parlamentin e Evropës. Aq më tepër zotin Beleri, pas gjithë kësaj periudhe që është një burgosur politik që para zgjedhjes së tij në krye të Bashkisë së Himarës. Agjenda pasaj parashikon udhëtimin më njëherë nga Athina drejt Strasburgut? Agjenda është përcaktuar nga Parlamenti Evropian, nesër konstituohet, kemi zgjedhjen e krerëve të Komisionit të Bashkimit Evropian, të Këshillit të Përgjithshëm, të Komisionerit për Politikën e Jashtme dhe kështu me radhë. Zoti Dule, çfarë ndodhi në mendimin tuaj, se na duket pak absurde, pra që nga momenti kur lajmi u njoftua një ditë më parë nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve që po Alfred Belerit janë dhënë 5 ditë leje shpërblyese.
nuk u lejuar për 13 muaj me radhë që i shoqëruar dhe me automjet policie, i shoqëruar sigurisht shkonte në Himar ku përpara Këshillit Bashkiak të mund kishte bër betimisi i zgjedhur nga himariotët në 14 maj të vitit të shkuar. Tani jepet lejesh përblyese që të lërë që linë të udhëtoj drejt Athinës nga Athina në Strasburg për të betuar si eurodeputet, kur shumë mirë mund të ishte betuar edhe online. Këto janë standardet e dyfishta. Zoti Beleri nuk mund të ndalohej, personalisht kam qenë i qartë, duke mos pasur në dorë vendime, lejesh, apo gjykatash. Ose Beleri do të ishte nesë në Strasburg, ose Strasburgu do të vinte të Beleri. Kjo është e shprehja që kam përdoru muaj më përpara. Dhe kjo është e realiteti. Për këdo që një atë që ndodhë në Evropë dhe për atë që është Parlamenti Evropian. Zoti Beleri është një nga të 720 deputetët e Parlamentit Evropian që përfaqësojnë rreth 470 milion banor në Evropë. Nuk mund të ndodhë të ndryshe, nuk ishte asnjë shansë që të ndodhë të ndryshe. Aty ku kishte shanse për të patur zgjidhje të ndryshme ishte ajo e dhënjes së mundësisë zotit Beleri që të betohej në detyrën që i ngarkoi sovrani. Dhe ishte momenti që gjykatat, drejtoria e burgjeve kishin çdo mundësi për të respektuar të drejtën elementare, konventuale, parashikohet në Konventën e Evropës, konstitucionale, në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, ligjore, në ligjin për pushtetin vendor, në kodin zgjedhor, që ai të bënte betimin dhe të mirte përsi për detyrën pa penguar procesin ligjor ndaj tij. Dhe hetimet ndaj tij mund të jenë. Kjo është demokracia. Në vendin tonë nuk e kemi. Kemi autokraci. Dhe atëherë u dëshmua se Zoti Beleri ishte i burgosur politik me qëllimin e vetëm që të pengohej me çdo mjet dhe mënyrë nga marrja përsipër e detyrës së kreut të bashkisë. Kjo është arsyeja pse u arrestua Zoti Beleri dy ditë para zgjedhjeve. Dhe nuk u arrestua Zoti Beleri nga gjykatat apo prokuroria. Zoti Beleri u arrestua nga kryeministri Rama. Mund të ndodhë Zoti Dulej që i cili instrumentalizoi individ dhe segmente në radhët e policisë së shtetit, i cili instrumentalizoi fatkeqësisht individ dhe struktura në sistemin e drejtësisë. Që po shihni të përsëriten në këto zgjedhje? Dhe fatkeqësisht jemi përpara përsëritjes së precedentit me mënyra të tjera për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Shpallen duke shkelur sërish të drejtat elementare të Zotit Beleri. Zoti Beleri ka të ankimimit. Ka të drejtën e ankimimit deri më datën 4 gusht. Po pse u bë gjithçka në kohë rekord në mendimin tuaj? Se zgjedhje në 4 gusht, zgjedhje në 4 shtator. Tani më vjen keq. Asgjë nuk duhet të jem pak më i drejtë për drejtë. E konsideroj një fyerje të opinionit tashmë që ne të interpretojmë gjëra kaq të thjeshta për të konceptuar. Se në 5 orë u shpall vendi vakant, pra u dha vendimi për Belerin, u shpall vendi vakant, kryeministri ja çon presidentit, presidenti dekreton një datë zgjedhjesh. Zoti Rama do thënë, nëse ka mundësinë që të përdor makinerinë shtetërore se që ju referoni në Himar, mund ta bënte edhe në mes të gushtit dhe zgjedhje në zgjedhje shkonte në shtator, pa penguar sezonin turistik. Do ta mbyll sa më shpejt që të jetë e mundur dhe me Belerin pas hekurave. Nuk do Zotin Beleri të jetë i lirë ditën që do të zhvillohet procesi zgjedhor. Se çfarë do të bënte Zoti Beleri? Influenca e Zotit Beleri është e padiskutueshme. Është ndryshe komunikimi me qytetarët, me banorët e Himarës, kur një njeri është i lirë dhe është i kondicionuar kur i kanë privuar lirinë. Zoti Beleri është peng i Zotit Rama dhe përjedhoi nuk do t'i japi mundësin ati që të ketë atë ndikim që objektivisht e ka midis banorëve të Himarës. Zoti Dule, me ndoshta mund të duket qesharake si pyetje, por ju e njihni shumë më mirë se ne Zotin Beleri. Mund të ndodhë që të mos kthehet pas këtyre 5 ditëve shpërblimi? Nuk ka asnjë gjas që të mos kthehet. Do të respektoj siç ka respektuar deri në momentet e tanishme çdo vendim sado i padrejt ka qenë dhe kanë qenë
të padrejta deri në ekstrem dajti. Do ta kërkoj drejtsinë në çdo gjykatë deri në Strasburg. Çështja Beleri dhe këtë po bëjmë të gjithë. Edhe avokatët e tij mbrojtës, edhe ne si parti që kemi propozuar dhe kemi mbështetur, edhe opozita. Zërasti Zotit Beleri do të jetë anatomia e autokracisë së Zotit Rama në Shqipëri. Ajo do të detajohet në të gjitha instancat ndërkombëtare, në çdo detaj të vetë, si veproi policia shtetit, si veproi gjykata e juridiksionit të përgjithshëm, si veproi prokuroria e posaçme, gjykata e posaçme, gjykata e lartë dhe kështu me radhë. Kjo është ajo që na tregon rasti. Do hidhen të gjitha hapat me skrupulozitet me qëllim që të provohet në dritën e diellit ajo farsë e ngritur që sot po mban peng vullnetin e sovranit të Himarës. Se azili politik ishte një nga pikpyetjet nga dje kur u përfol pra që ju dha leja nga drejtoria e burgjeve që mund të thoj drejt Strasburgut. Nda ju pyeta. Po, juve besoj e keni dëgjuar, apo kemi diskutuar edhe bashkë, që Zotit Beleri i ishte ofruar liria në këmbim të bashkisë e Himarës që javën e parë pas zhvillimit të zgjedhje. U afrua nga njerës të Zotit Rama, që të jipte dorheqje me qëllim që të lihe i lirë. Zoti Beleri ka vënë mbi gjithçka, edhe mbi lirinë e tij, respektimin e vullnetit të sovranit, ashtu si kurse duhet të bëj gjithkush që merr përsipër përgjegjësinë e përfaqësimit politik të bashkëqytetarëve të tij. Është qartë. Nga Alfred Beleri tek Petro Gjikuria. Si arritët e kandidatura e ti, Zoti Dule, patët negociata me Partinë Demokratike, patët pikpyetje, patët disa emra në mendje, se na dy CNN, vetëm pak javë më parë, keni diskutuar të pyetur, sigurisht nga gazetarët, që po, mund tjetë një alternative dhe i biri i Alfred Belerit. Vetëm këto dy emra kishtë në mëndje? Ishin shumë emra, faktikisht që u diskutua, ne natyrisht nuk patëm primare në formën e tyre klasike, po patëm një konsultim intensiv. Me Partinë Demokratike, si alate janë tuaj? Në radhë të parë, nuk ishim ne që propozuam emrat. Ishte komuniteti i Himarës. Është një shembull, është një laborator i prodhimit politik Himara. Janë kaq aktiv, janë kaq të angazhuar për çështjet e tyre publike, sa që nuk mund ta imagjinoni. Pra, ishin burimi i propozimeve, ishin banorët e Himarës në konsultim, gjithashtu edhe me shoqatat përfaqësuese të tyre në emigracion, si në Greqi, në Amerikë apo në vende të tjera të Bashkimit Evropian që mund të jenë. Dhe pas këtij konsultimi u arrit në një short list. Që u diskutua edhe me Partinë Demokratike dhe Zoti Petro Gjikuria ishte ai që siç erdhi nga komuniteti himariot që kishte preferencën më të madhe për të qenë kandidati në zgjedhjet e 4 gushtit. Lista ju dorëzua Partisë Demokratike, pra në bazë në Tiranë apo ju patët zgjedhjen dhe preferencën tuaj dhe atë më pas e konsultuat me aleatët? Është një konsultim dinamik, nuk është se dorëzohen shkresa me 3 emra të kthehen shkresë me 2 emra dhe kështu me radhë. Është një proces dinamik që në çdo fazë pati dhe emra konkret. Dakor, ka patur pak kënaqësi në fakt, jo nga Partia Demokratike e Bazës, por nga Partia Demokratike në Tiranë. Flas por nga Partia Demokratike e Himarës, besoj jeni në dieni për kryetaren e PD zonjën Dimojani, e cila ka thënë që emrin e përzgjedhur nga opozita për këtë zgjedhje e mora vesh nga televizioni. Më lejoni shkurtimisht ta kthej në pak sekonda. Çfarë tha zonja Dimojani pak më parë? Nuk ka të bëj me emrin e kandidatit ton, Petro Gjikuria, ka të bëj me mënyrën se si vendimarja politike nga partit, si nga Partia Demokratike, edhe nga drejtuesit e koalicionit, është marrë. Ajo çfarë kam cituar qartë, ka qënë përsa i përket situatës politike dhe si thirrje për vazhdimësit politike, duke marrë parasysh që ne kemi edhe zgjedhjet e përgjithshme, duhet heqë dorë përfundim nga mos komunikimi me bazën. Baza është ajo që mba peshën politike në teren. Është ajo që punon edhe sill fitore, si për kryetarin e bashkisë, ashtu dhe për zgjedhjet e përgjithshme. Duke marrë parasysh kë kemi ne përballë, Partinë Socialiste dhe makinerinë shtetërore që është futur në qytet, nuk mund të kemi gabime të tilla nga drejtuesit e koalicionit. Pra ideja është që nuk jeni konsultuar fare me degën e Partisë Demokratike në Himarë, se ndoshta ato mund të kishin propozimet e tyre, ndoshta edhe vetë zonja Dimojani mund të ishte njëra prej tyre. Së pari, unë nuk mund të komunikoj si kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut me
degën e Partisë Demokratike në Himar, do komunikoj leadershipi Partisë Demokratike. Por baza juaj atje me bazën e PD-s. Është tjetër gjë, baza ka komunikuar, sepse baza nuk është ndarë me vijat dalluese Parti Bashkimi për të Drejtat e Njeriut apo Parti Demokratike. Janë një komunitet, kanë të njëjtat shqetësime, janë në një komunikim të vazhdueshëm. E dyta, sigurisht që zonja Dimojani ka të drejtën e vet, sepse ka qenë një nga protagonistët në vijën e parë të përpjekjeve që para zhvillimit të zgjedhjeve ka qenë dhe është zgjedhur këshilltarja e parë, është kandidatja për kreun e këshillit bashkiak pasi të normalizohet situata dhe kështu me radhë. Por këto janë të kapërcyera tashmë dhe jemi në një fazë ku po nis ballafaqimi me betejën më të egër që na ka vënë përballë Partia Socialiste, duke përdorur çdo mjet dhe mënyrë, duke abuzuar me të gjitha instancat shtetërore dhe qeveritare për të shtënë në dorë Bashkinë e Himarës. Ka nisur fushata, zonjë Zulenima? Zyrtarisht fushata nuk ka nisur. Por socialistët e ka nisur? Por Partia Socialiste është në fushat prej muajsh. A nuk e keni parë zotin kryeministër duke shpërndar tituj pronësie në mënyrë të përsëritur në Himar? E kemi dëgjuar dhe në akuzat të drejtë për drejta për ju këtë herë, sepse ndoshta nuk e dinin ende kandidatin që do të vinit në garë përballë zotit Tavo. Mua më ka kondicionuar edhe vajtja në Himar. Çfarë kërkoj në Himar? Herë tjetër do kërkoj vizë nga Këshilli i Ministrave që të shkojë në Himar. Nuk e keni parë këtë? Ç'i kërkon zoti Dule në Himar? Është çifliku i zotit Rama. Dhe si çiflik e trajton. Pronën e ka ai dhe u shpërndan sipas dëshirës, interesit dhe qëllimeve të ti. Dhe është qesharake. Ti tuj pronësie që qytetarët i kishin marë në mënyrë elektronike, shkonte dhe kryeministri dhe është përndante në mënyrë fizike. E kuptoni se, më falni për shprehjen, sa tallje publike po kryet. Dhe çfarë janë këto tituj? Janë tituj për prona? Jo. Këto janë tituj të pronësisë për shtëpit, që dikush e ka 50, dikush e ka 150, dhe dikush mund të ketë edhe 350 vjetë. Dhe shkon kryeministri i vitit 2024 dhe pretendon se u njeh atyre pronën. Cilën pronë? Shekullore. U a ka njohur që perandoria otomane, u a ka njohur shteti i parë shqiptar, u a ka njohur perandoria, më falni, mbretëria e Zogut, u a ka njohur regjimi komunist. Qëfar bëhet me trojet? Kujt i jipen trojet? Që u përkasin individve, që u përkasin komuniteteve fetare, që u përkasin komunitetit. Nga dalin ato troje me të cilat janë abuzuar deri më tani dhe janë dhe çështje gjyqësore? Çështja Tangaçi, kujt i është marrë ajo? Çështja që del me kryetarin që ushtron detyrën në Bashkinë e Himarës. Një sipërfaqe e konsiderueshme. Këto paktën që kanë dalë zyrtarisht në opinionin publik si raste abuzimi. Sa e sa të tjera? Sa himariot kanë komplekse turistike nga ato që janë ngritur sot në Himar? Shumë pak, në mos as pak. Pra, aty po luhet një loj nga njëra anë, një manipulim të rësor i statusit të pronave dhe nga ana tjetër një demagogji propagandistike e cila përpiqet të shërbej sy tymnaj kamufluese e asaj që ndodh në teren, por tashmë shisha është hapur. Dhe ju keni bërë zgjedhjen tuaj. Petro Gjikuria, biznesmen i lindur në Himar, por për 30 vite larg vendit. I njeh ai zoti Dule këto probleme të Himarës, probleme të jetës së përditshme të himariotëve, jo vetëm për çështjen e pronave që besoj se do të jetë edhe fokus i fushatës suaj, sepse nëse mësuam diçka për Himarën nga rasti i zotit Beleri apo edhe i Jorgo Goros, ishte fakti që folëm për rastin, folëm për çështjen, folëm për emrat, por jo për problemet e qytetarëve. Do të bëni një fushat ndryshe ndoshta këtë herë? Ajo që dha rezultatin në favor të zotit Beleri ishte fushata ndryshe. Sepse e gjeti çdo himariot veten e vet në platformën e zotit Beleri. Cilat janë dy politikat që mund të ndiqen sot në Himar? Dhe të cilat kanë përfaqësim politik? Është linja e grabitjes së pronës në Himar. Kjo jo teori, jo propagandë, e provuar. Pse është zoti Goro në proces gjyqësor? Prezumohet i pafajshëm aktualisht, por është në një proces. Pse dha dorëheqjen kryetaria e komanduar për një apo dy muaj që shërbeu? Pse prap ka çështje apo është i përfshirë në një çështje edhe drejtuesi aktual i emëruar në mënyrë jo legjitime në krye të Bashkisë së Himarës? Përse
për një periudhë 3-4 vjeçare u ndryshuan 12 drejtor në kadastrën e Vlorës. Pra, në Himar ka dy politika. E para është ajo e grabitjes sistematike të pronës, dhe kjo përfaqësohet nga Zoti Rama, dhe e dyta është ajo që përfaqësohet nga kryet, nga qytetarët dhe përfaqësuesit e tyre, që është mbrojtja e pronës së tyre. Tani do të më thoni, ka rëndësi nëse është Goro, nëse është Arkile Bolano apo zonja që shërbeon në një periudhë të ndërmjetme apo tavo që kandidon, nuk ka. Këto janë thjesht maska të maskaradës politike të Zotit Rama. Zoti Rama merr në një moment të caktuar një mask, quhet Gjergj Goro. Pse mund të mirëte realisht, mund të besojmë nëse Zoti Goro mund të mirëte në përgjegjësinë e tij vendime të tilla për mira metro katror tok. Çdo gjë është e imponuar nga Zoti Rama. Tani ka vënë maskën e Zotit Tavo. Mos ndoshta edhe ju keni mbetur në vorbullën e Zotit Beleris edhe Zoti Gjikuria në reagimin e tij të parë në rrjetet sociale, tha se do të jetësoj programin Alfred Belerit primare. Programi nuk është i Zotit Beleri. Zoti Beleri ishte ai që e përfaqësonte këtë program. Programi është kërkesë mbar qytetare në Himar. Okay. Unë do të ju lutesha, të gjitha mediave, kemi një shans historik për të treguar ndodh në të gjithë Shqipërinë, që të jemi të sinqertë. Rëmbimi i pronës, tjetërsimi i pronës ndodh në të gjithë Republikën, po as gjikundi në mënyrë kaq intensive dhe masive sa në Himar. Duhet të përqendrohemi të gjithë, kemi 20 ditë, të tregojmë çan ndodh, të hapim gojën të gjithë qytetarët që rëmbehet prona në Shqipëri. Se heshtin, kanë frikë. Zoti Beleri theu frikën. Himara theu frikën me rezistencën e vet. Nuk e priste Zoti Rama këtë rezistencë. As nga Zoti Beleri tha, kush është ky Beleri, e futa në burg 2-3 ditë do t'i bëj ofertën e pisët të lirisë në këmbim të dorëheqjes, mbaruam. Kush janë këta himariot? 2-3 muaj mbarova me këta. Jo. Nuk mund të mbaroj. Çështja e pronës është e shenjtë. Dhe vim te Zoti Gjikuria. Zoti Gjikuria në radhë të parë është një nga familjet e shquara të Trevës së Himarës. Ka qenë i internuar. Familja e tij ka qenë internuar me të drejta të privuar. Ka lindur në Fier, ku edhe është rritur. Dhe pas viteve 90, për një periudhë të shkurtër jetoi në Greqi dhe pastaj u bashkua familja me gjyshin e tij që ishte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk është ndar asnjë vit nga vendi i lindjes. Po pse jo një vend ali, por një nga diaspora në Himar. Ka qenë gjithmonë aktiv. Nuk mund të mos e cilësosh vendalli. Ka qenë gjithmonë i aktivizuar. Për vit në ver është në Himar. Sa herë lind nevoja është duke u trokitur dyerve të institucioneve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të përcjellë shqetësimet e himariotëve. Në momentin aktual përfaqësonte alternativën më adekuate për të përfaqësuar interesat e Himarës. Do krahas të qenit një birr i Himarës, që nuk jam unë, nuk jeni juve, nuk është tavo. Është Gjikuria, ishte Beleri. Krahas asaj ka nevoj për një akses në arenën ndërkombëtare. Zoti Gjikuria e ka. Me njohjet e ti, me praninë e ti sistematike pranë institucioneve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, besojmë se do arrit ta ndërkombëtarzoj. Dhe nga ana tjetër, Zoti Beleri, me burgosjen e ti politike nga Zoti Rama, me pengbanjen nga Zoti Rama, i dha edhe një hov më të madh përpjekjeve për mbrojtjen e të drejtave të pronës. Sigurisht që do të jetë një zë në Parlamentin Evropian. Pra, duhet një njeri që të investojë mbi këtë, me qëllim për ta çuar dhe më tej. Dhe Zoti Gjikuria mendojmë se është një rast ideal, pikërisht për të krijuar këtu shërbim çështjes himariotëve. Si e shihni garën se ju thoni që socialistët kanë zbritur tashmë në terren dhe në fakt prej muajsh apo që përpara zgjedhjeve të 14 majit janë në terren dhe në fushat. Gjikuria përballë tavos, si e shihni garën se duket sikur pati një lloj zhvendosje ndoshta edhe të nxituar përsëri nga ana e Zotit Rama Tavo nga Gjirokastra në Vlorë si prefekt i qarkut dhe tashmë si kandidat për bashkinë e Himarës. Vota të zhvendosura nga Gjirokastra në Vlorë, në Himar tani. Më lejoni. Si ti rikthem argumentit. Nuk është Zoti Tavo. Është Edi Rama. Është Edi Rama. Edi Rama nuk ja jep askujt për fajtësimin e Himarës. Thjesht do t'i përdor në misionin e tij që nuk është tjetër veç tjetërsimit të pronave. Për jedhoj, betejën e kemi me Zotin Rama. Po e keni më të vështirë atëherë? Është shumë e vështirë dhe duhet të jemi sinqertë. Që në momentin një dhe e kam thënë për para se të mireshin vendimet se kush do ishte kandidati, unë ju garantoj dy gjëra.
E para, vota e qytetarëve të Himarës është e qartë që sot. Po të shkoni, do më thoni që kjo nuk është një dëshmi e besueshme, po do të shikoni në mënyrë masive qytetarët të shprehen kundër Edi Ramës dhe politikave të tij. E dyta, ajo që ju garantoj është se ne do bëjmë çmos që atë përpjekje që ka nisur Zoti Rama për të jetërsimin e rezultatit zgjedhor, ne t'i bëjmë radiografinë dhe ta ekspozojmë. Unë nuk kam fuqi që të garantoj ruajtjen e rezultatit dhe të vullnetit të banorëve të Himarës. Ju e pat me Zotin Beleri, u arestua para zgjedhjeve, i fitoi zgjedhjet. 19 vota diferencë, Zoti Dule. Humbi mandati. Si do t'i menaxhoni për t'i ruajtur edhe për t'i rritur këto 19 vota. Nëse Zoti Beleri nuk do të ishte arrestuar, do të ishin 790 vota. Dhe tani do të jenë 1700 vota në diferencë në favor të Zotit Gjikuria. Çështja është, a do arrim të gjithë së bashku të mbrojmë votat se juve thatë, duke pasur Edi Ramën përballë? Kjo nuk është një fjalë goje, është një realitet. Bëhet misioni dhe më e vështirë. Prandaj kërkojmë ndihmën e të gjithëve, të mediave, të forcave politike pose po, të gjithë qytetarëve të përgjegjshëm të këtij vendi. Dhe keni parasysh një dimension që nuk po flitet, po heshtet. Në zgjedhjet e 4 gushtit nuk varet fati i të gjitha prapësirave që kanë ndodhur me pronën e Himar. Nuk kërkohet thjesht dhe vetëm që t'i vihet guri i varit korrupsionit me pronat e himariotëve, por janë premtuar edhe pronat oligarkëve në këmbim të mbështetjes së partisë së Zotit Rama dhe të Zotit Rama në zgjedhjet e vitit 2025. Në Himar të thonë që sot ky trual, kjo kodrin ishtë premtuar këti oligarku, ajo tjetër, oligarku tjetër nga Zoti Rama. Dhe në përmjet këtyre këmbimeve të mbrapshma, shkëmbimeve të mbrapshta, synon që të përjetësoj pushtetin e ti dhe në përmjet pushtetit e ti të përjetësoj edhe abuzimin. Prandaj duhet të jemi të gjithë të vëmendshëm. Nëse bie procesi zgjedhor në Himar, ka shumë gjasa që edhe procesi i vitit të arshëm të jetë i rënë para se të filloj. Po luajnë socialistët, Zoti Dule, me kartën e nacionalizmit, edhe në sensin që zgjedhja Evangjel Tavës do thot marrëdhënie shumë të mira edhe me qeverinë e Athinës. Kush i pa këto, kush i dëgjoj? To janë spekulimet e tipit komunist. Që lidhje ka në radhë të parë qeveria e Greqisë që të ketë preferenca për Evangjel Dulen apo për Evangjel Tavën? A është një proces që do bëhet me diskutetarë shqiptar? Nga ana tjetër, duhet që të themi se po presim, ne kemi informacionet tona. Skandali më i madh ka ndodhur me listat e zgjedhësve. Nga maji 2023 në gusht 2024? Do të shikoni dhe nuk do të besoni syve me shtesat që janë bërë në listat zgjedhore. Brenda muajve të fundit. Po presim të gjithë që të shikojmë listën përfundimtare që do na jepet me qëllim që me prova dhe me krahasim të nxjerrim në pah dhe t'i bëjmë publike manipulimet me listat dhe në dijenitë të gjithë qytetarëve të vendit se si po synohet rëmbimi i bashkisë së Himarës. Dhe ne jemi këtu, Zoti Dule, nëse do doni ti denonconi me gjithçka që ndodhi me Alfred Beleri, mendoni se popullin e Himarës e keni me vete. E di pse ju pyes, sepse ka patur zgjedhje të pjesshme të vitin e shkuar në Kukës pas skandalit Gjici. Dhe PS ka treguar se në rast të ripërsëritjes së zgjedhjeve, arrin jo vetëm të fitojë, por edhe të shumë fishojë votat. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon se investohet me mjete jo ilegjitime, shpeshherë edhe shtetërore. Shikoni, më vjen keq ta them. Jam shumë i kujdesshëm dhe nuk do doja asnjëherë që të implikoja simbolin e një republike parlamentare, garanten e kushtetueshmërisë në vend, që është presidenca. Presidenca e Republikës, presidenti i Republikës shpall datën e zgjedhjeve duke shkelur me vetdije të plot kushtetutën garanti së cilës është institucioni që po drejton. Dhe me argumenta qesharake, bashkëpunëtorët e tij në media thonë që është e drejtë e Zotit Beleri, periudha e ankimimit 30 ditore, por është dhe e drejta jonë që të shpallim ditën e zgjedhjeve dhe shkonim në gjykat, aty do të thotë gjykata. Si qen ka? Dhe pastaj zhbëjmë një proces të tërë nga presidenti tek data e zgjedhjeve. E kemi parasysh atë anekdotë që thotë ishin dy student dhe i thotë dhe një i tretë
që ishte vëzhgus. Pedagogu i thot njerit, ke të drejt, i thot. Në një kohë që interesi ishte konfliktual me dy studentëve. Pak më vonë i thot tjetrit, dhe ke dhe ti të drejt. I thot studenti tret që e pa situatën. Profesori tha, kush ka të drejt nga të dy përfundimi, se o njëra o tjeta, edhe ti të drejt, ke i tha. Ky është qëndrimi i presidencës sonë. Dakord, ju pyeta pak më parë për kartën e nacionalizmit të zotit Tavo, megjithatë ai shpreti bindur në fitoren e tij sa ju thoni që është Edi Rama, por zyrtarisht kandidati është Vangel Tavo. Më lejoni ta rikthej shkurtimisht se çfarë tha për Adysienën. Unë shquem si njëri që zgjidh probleme dhe nuk krijoj kur probleme, asnjëherë nuk kam krijuar probleme në jetën time, në karrierën time politike, dhe si till jam propozuar nga kryeministri Rama për të qenë kandidat i Partisë Socialiste, pra për të përfaqësuar forcën politike në zgjedhjet e bashkisë i Marës, për të zgjidhur probleme dhe jo për të krijuar probleme të marrëdhënieve, të ftofin marrëdhënie diplomatike midis dy vendeve tona. Kjo që ka ndodhur në të kaluarën dhe që ka qenë gjithmonë e shfrytzuar, pra çdo problem i shfrytzuar nga një grup njerëzish për interesa të ngushta politike, nuk ka për të ndodhur më në Imar, dhe për këtë ju garantoj. Disa probleme me shumë të drejtë, siç është problemi i pronave, i tokave, siç është dhe ky problem është kompleks, nuk është thjesht certifikimi. Nuk ka për të toleruar asnjë person që hiqet si investitor dhe që vjen atje për të grabitur tokat e imariotëve. Kryeministri Rama ndoshta ka bërë një zgjedhje të zgjuar teksa ju sjell ju që i takoni respektivisht të dyja etnive, por a do keni dot mbështetjen e Omonias, e cila mbulon pjesën e minoritetit grek në atë zonë? Unë do të kem, jam i sigurt, mbështetjen e banorëve të bashkisë i Marë, dhe nuk shkoj për të bërë politik, jam larguar nga politika qendrore. Himara sot është kryesisht e popullit minoritar apo e shqiptarve vendali? Himara ka qenë dje, është sot, do të jetë dhe nesër popullit të Himarës dhe Himarës dhe Himariotëve. Mos bëni gabime duke i ndar Himariotët në grek dhe shqiptar. I mariotët janë ata që janë, ata që ndijen ashtu siç ndijen. Në lidhje me kandidatin që garon për Balljush, zotin Gjikuria, njihni personalisht dhe cili është opinioni që ndani për të? Më lejonit ju them që nuk e njoh jo, por më lejonit ju përgjigjem pyetjes tjetër për opinionin që ndaj. Unë asnjëherë në jetën time, në karrierën time, në të gjitha përballjet e mia elektorale, nuk kam komenduar kandidatin që kam përball. Për mua shqetësim është problemi që kanë banorët e Imarës. Unë me atë do merrem edhe në fushat dhe mbas fushate si kryetari i bashkisë së Imarës. Unë zgjidh problemet dhe nuk i krijoj problemet, a zoti Tavo. Një koment keni qoftë edhe për kandidaturën e tij edhe si personazh politik, meqense keni patur edhe kemi një konkluzion dhe mund të arrim edhe një deduksion. E para është, zoti Tavo e tha që mua më caktoi kryeministri. Pra është alter ego i kryeministrit në Himar. E dyta, unë nuk krijoj probleme, po zgjidh probleme, unë ju rekomandoj, shikoni intervistën e kryeministrit Edi Rama në gazetën Kathimerni, nuk e di çfarë muaji ishte muajt e beharit, që thoshte se në Himar ka individ që përpiqen të krijojnë probleme dhe jo të zgjidhin probleme për mbijetesën e tyre politike, duke aluduar drejt për së drejti për drejtuesit e Omonias dhe të Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. E vetmja gjë që mungonte ishte emri im, po ishte që ishte një fotografi që mund të hamendsohej nga cilido lexues. Pra, kemi alter egon e kryeministit, kemi retorikën e kryeministit. Juve prisni që rezultatit të jenë ndryshe? Nuk do. Dakor, të rëndësishme është që edhe zoti Gjikuria edhe zoti Tavo flasin në emër të qytetarëve të Himarës, më pas do të jenë qytetarë të Himarës ata që do të vendosin. Po kur arrin Rama të pretendojë se flet në emër të qytetarëve të Himarës, ku shuplakat që është retorika e tij e preferuar i mori masivisht edhe pas arrestimit të zotit Beleri para zgjedhjeve të 14 majit, merrem me mend se çfarë mund të pretendojnë ata që vënë tani për herë të parë për të njohur
dhe për ta parë Himarën nga afër fizikisht. Nëse do të ndodhë dhe do të provohet ky skandal me listat, do të jemi këtu për ta raportuar. Zoti Dule, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi. Kënaqësia ime. Faleminderit. Do të ndjekim në këto 3 javë fushatë, sigurisht me sy të jemi nga Himara. Është domosdoshme. Është domosdoshme jo për ne, për Himarën, për transparencën, për fatin e procesit zgjedhor aty, që për mua është maja e Esbergut, por atë që do të ndodhi në zgjedhje. Do të ishte një fitore personale e juaja, zoti Dule, nëse fitoni në 4 gusht? Do ta konsideroni të tillë? Në asnjë rast. Jam thjesht shërbys i atyre njerëzve të cilët me kaq përkushtueshmëri po japin një leksion demokracie për të gjithë, duke mbrojtur atë parë dinjitetin, duke mbrojtur të drejtat e tyre dhe mbi të gjitha atë që është shumë e shenjtë, pronën. Dhe zoti Gjykuria vjen me një sensibilitet për mbrojtjen e pronës si ajo e sanksionuar në kushtetutën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që është e shenjtë. E qartë. Edhe një herë faleminderit shumë dhe fushatë të mbar. Faleminderit. Ndërkohë ne do të zhvendosemi përsëri në kuvend, atje ku seanca vjen me raportimin e institucioneve të drejtësisë, kreu i Spak Dumani përgjigjet edhe pyetjeve të deputetëve. Zoti Sula në këtë moment e që adreson pyetjet e tij. Një shtet që ka disa organizata kriminale të forta, të përfshirë Ndrangheta, mafia apo kush është organizata tjera kriminale, në një kohë që në Shqipëri po tentohet që shpërdorimi i detyrës të dekriminalizohet, të hiqet nga kodi penal. Në gjykimin tuaj do ishte në këto momente të një korrupsioni të lartë që kemi në si shtet, do ishte dëm i madh, sepse duke pat parasysh edhe numrin e procedimeve që heton për shpërdorim detyre të zyrtarëve të lartë, sepse nuk ja mund të ja vërtetoni dot korrupsionin në kuptimin që në momentin i kapin para me çanta atyre personave zyrtarëve të lartë të shtetit. Sigurisht e përmendën dhe unë kam këndvështrimin tim dhe kolegët e tjerë të opozitës përsa e përket të telefonave të asaj platformës të inkriminuar kriminalet të cilë ka përdorë kriminelet, krimi organizuar dhe politikanë. Do kërkoj nga ju, zotë Domani, që do ishte për transparencë, nuk po them absolutisht në pregjet të sekretit hetimor, apo të emërë konkret, po mjafton të kishim një informacion kush sa është numri i deputetëve, sa është numri kryetarëve të bashkisë, sa është numri ministrave, sa është numri gjyqtarëve, sa është numri prokurorëve, sa është numri zyrtarëve të lartë shtetit që kanë përdorur këtë platformë kriminale, të cilët e përdor krim organizuar dhe çfun kanë zyrtarët e lartë shtetit apo kushdo qofshin ato të kenë një platformë që tregon pra që janë për të përdorur ato për akte të korruptive apo në bashkëpunim me krimin organizuar. Për çështën e mikrokreditëve uzaurua, zoti Dumani, edhe në raportimin tuaj që bëhet në Komisionin e Ligjeve, që ishte me të vërtetë shumë profesional dhe patëm pi 5 jashor, të cilën ne diskutuam, debatuam dhe shtruam pyetje, ju jeni në dini tani një faktit një kryer, a ishte në momentin që ishte ngritur një komision që ngrihet nga parlamenti, komisioni antikorrupsion që quhet këtu nga parlamenti e ka ngritur majoranca. Si e shikoni këtë komision i cili me sa është parashtruar, janë dhënë të parashtresat dhe në rezolutën apo nga fjalët që janë diskutuar apo që qarkullojnë nga të gjithë, që do jetë një komision i cili përveç rishikimit të kuadrit ligjor, përmirësimit të kuadrit ligjor, administracionin në Shqipëri, por do të ketë mundësi që përpara këtij komisioni të shkojnë drejtues të institucionit pavarë përfshirë dhe ju si drejtues i këtij institucioni të SPAK-ut, a ju duket normale që një drejtues i SPAK-ut, ai cili heton po themi një pjesë të mirë të deputetëve të këtij parlamenti këtu, apo personat e tjerë të lartë qytetror, do ta pengonte apo do të ishte një intimidim për institucionin tuaj? Faleminderit. Kam pyetjen e fundit. Kam parasysh edhe statistikat që i është në raportimin tuaj, i cili e bëhet zoti Dumani, ka të bëj me një shqetësim që ju e ngritet mjaft sakt në Komisionin e Ligjeve. Për vitin 2023 kemi patur, that ju, keni thonë ju dhe citoj që ka rënë mbi 40% nga institucionet publike denoncimet, kazimet në SPAK.
dhe me sa kuptoj dhe me sa kujtoj dhe deklaratëve të kryeministit dhe kreut të qeverisë që bashkëpunimi me SPAK-un do të dhënë urdhë administratës që të ishte jo në nivelet që duhet të kërkohet një bashkëpunim të mirë. Tani, edhe të numrit të çështjeve të cilët ju raportuat tu dhe thatë që thoni që keni dërguar 53 kërkesa për gjykim me 296 pandehor. Nga këto, citoj, dhe këmgull, 11 kërkesa për gjykim me 109 pandehor për krimin organizuar dhe 38 kërkesa për gjykim me 142 pandehor për veprat penale me natyrë korruptive të krimit të natyrë korruptive për drejtues të lartë apo institucioneve shtetërore. A mendoj që është normale që të kemi tre fishin e procedimeve të cilët shkojnë ose hetohen ose shkojnë në gjykim për korrupsion edhe për krimin organizuar i cili po kaplon dhe po vendos jetën politike, jetën ekonomike, madje emrime, caktime, zgjedhje kryetar bashkish, zgjedhje deputetësh, zgjedhje deri në rang ministrash, a është normale gjë të tillë? Unë mendoj dhe gjykoj vetë si ligjvënës, edhe kam bini, që ju si drejtu institucionit, institucioni juaj do duaj që të bëj më shumë në luftën ndaj krimit organizuar, i cili nuk është më krimi organizuar në teritorin e Republikës Shqipërisë, po është mbar europian dhe mbar botëror me tonelatat e bashkëpunimit dhe me organizatat më të fuqishme botërore të cilët nuk e themi ne, po e thonë drejtuesit antimafie italiane dhe organizimet e tjera të Parlamentit Europian. Ju faleminderit. Mirë, faleminderit zotë Dumani, fjala është për ju. Faleminderit zoti Sula për pyetjet. Lidhur me pyetjen apo sugjerimin e parë sa takon rritjes së dyshemes apo të pragut të vlerës monetare, unë e kam shprehur publikisht, nuk është vetëm mendimi im, po si institucion ne vlerësojmë që duhet parë mundësia e ndryshimit të pragut. Një shumë prej 50.000 lekësh është një shumë modeste dhe që nuk duhet të hetohet nga një prokurori e posaçme, speciale, vlerësoj që këtë korrupsion që mund ta quajmë dhe korrupsion të vogël, fare mirë, mund ta hetojnë edhe prokuritë e juridiksionit të përgjithshëm. Mendimi im është që duhet rritur, po, duhet rritur pragu dhe tani nuk është vendi për të dhënë se sa duhet jetë ky prag. Unë si prokuror edhe kur janë bërë dyshimet vitin 2021 në kodin penal, kam qenë për një prag më të lartë. Ishte një prokurori i prokurisë posaçme dhe këtë mendim kam patur që pragu do të ishte më i lartë se 50.000 lekë. Dhe çdo iniciativë e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë në këtë drejtim është më se e mirë pritur. Sa i takon bashkëpunimin me agjensitë e pastrimit të para, agjensi ISFIU, ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë, edhe kjo agjensi faktikisht ka qenë një proces ristrukturimi dhe tashmë unë vlerësoj që është një agjensi e cila ka luajtur dhe vazhdon të luajë një kontribut shumë të madh edhe në hetimet që ne kemi dhe në ato që kemi përfunduar por edhe në ato që kemi në hetim e sipër. Tani sa i takon pikave të dobta, ne faktikisht si SPAK e kemi bërë një studim, se studim është fjalë e madhe, por kemi bërë një diskutim mes nesh dhe e kemi të qartë që ku besojmë ka vendoshta për të ndërhyrë edhe në ligjin e parandalimit të pastrimit të parave. Sa i takon bankat janë të sensibilizuara që në raport me detyrimin që kanë për raportimin e rasteve tek kjo agjensi dhe bankat sot besoj nuk janë problem, sa i takon raportimit nuk janë problem, sepse raportojnë, i ndjojnë detyrimet e tyre ligjore. Ka disa sektorë të tjerë, të cilët edhe mund t'i bëj publik, ku ne i kemi identifikuar, dhe vlerësoj që në këto sektor apo në këto institucione ka nevojë ndoshta për të bërë ndryshime ligjore me qëllim që këto agjensi apo këto aktivitete private
të jenë të kujdesshme dhe të plotësojnë detyrimet ligjore për raportim. Sepse nëse funksionon mirë sistemi i raportimit, pa tjetër që edhe mundësia pastaj e agjensive tjera, duke filluar nga agjensia e mbikëqyrjes financiare e të tjerë, pa tjetër duke bashkëpunuar me policinë e shtetit edhe me prokurinë e posaçme, mund të regjistrohen procedime. Është zoti Dumani, i cili gjatë raportimit për punën e institucionit që e drejton për 2023 në kuvend po i përgjigjet edhe pyetjes deputetëve, ndërkohë ne do të ndalemi tek të tjera zhvillime. Me kolegun Armand Bajrami do t'i rikthehemi edhe njëherë të skandalit për cilin kemi diskutuar për javë me radhë të quajtur, edhe thjesht skandali i onkologjikut. Kemi një ndryshim tani, ka kaluar në duart e SPAK-ut, sepse Prokuroria e Tiranës shpalli mos kompetencë. Dhe bisedën me Armandin me këtë e nisim. Çfarë ndodhi, Armand? Pse Prokuroria e Kryeqytetit shpalli mos kompetencë për këtë ngjarje? Denisa, pas gati 9 muaj shëtime, Prokuroria e Tiranës në fund të muajit shkuar konkludoi me caktimin kërkesën gjykatë për caktimin e masave të sigurisë për 7 persona, masa sigurie që u miratuan nga ana e gjykatës, por në kaq pak javë nga fundi i në vetëm 2 javë të korrikut, prokurori Bledar Valikaj, prokurori i kryeqytetit i cili ndoqi këto hetime, vlerësoi se kishte vend jo vetëm për veprën penale të shpërdorimit të detyrës, vepër për cilën ishin akuzuar më herët dhe vepër për cilën u kërkuan masat e sigurisë në gjykatën e shkallës parë Tiranë dhe që u përfunduan me 2 masa sigurie arrest në shtëpi, që ishin masat më të rënda në lidhje me këtë çështje për mjekun onkolog Edmond Gashi, por njëkohësisht edhe për farmacistin Florian Marku, ndërkohë që për 4 persona të tjerë masat e sigurisë ishin ato të detyrimit për paraqitje. Gjatë këtyre 2 javëve, me thellimin e hetimeve, me kryerjen me veprime të tjera hetimore të kryera në këtë distancë kohore, prokurori Valikaj ka dalë në konkluzionin se ky grup personash nuk duhet të akuzohen vetëm për shpërdorim detyrës, po ka zbuluar të paktën që në veprimet e kryera prej tyre, në veprimet e palishme, bashkëpunimi mes tyre ka qenë jo një bashkëpunim i thjeshtë, pasi dyshohet që një nga momentet e hetimit është pikrisht në lidhje me krijimin e një skeme për transferimin e pacientëve nga spitali onkologjik drejt një spitali privat. Dhe nga hetimi i prokurorisë Tiranës ka rezultuar se në veprimet e palishme të kryera nga personat e dyshuar deri në këtë moment nuk kemi vetëm një bashkëpunim thjesht, por një bashkëpunim të posaçëm në gjuhë juridike apo një bashkëpunim në formën e një grupi kriminal. Përveç këtij fakti, prokurori Valikaj ka konstatuar edhe faktin që nuk ka vetëm shpërdorim detyrës, pra dhe jo vetëm grup kriminal, por edhe vepër penale të korrupsionit. Mbetemi tek të 7 emrat që në nisje të këtyre hetimeve që janë përmendur pra mjeku Gashi, Alketa Pera. Deri në këto momente vetëm këta janë 7 persona. Hetimi apo vazhdimi i hetimit mund të ekspozojë edhe persona të tjerë, të cilët janë po themi pjesë e këtij grupi tashmë të dyshuar, por është vlerësuar se duke referuar faktit që kemi edhe veprën penale të korrupsionit, por edhe të grupit të strukturuar kriminal, atëherë kjo nuk mbetet në një dosje që mund hetohet nga prokuroria e kryeqytetit. Prokurori Valikaj ka shpallur mos kompetencën dhe i ka dërguar aktet në prokurorinë e posaçme, SPAK, dhe tashmë do të jetë kjo prokurori brenda afateve të duhura kohore, brenda një afati 10 ditor, që do të rivlerësoj masat e sigurisë për gjithë të dyshuarit dhe do të vijoj hetimet. Dakord, pra, se ne kemi folur shumë për këto masa që ti i përmende pak më parë, ose arrest shtëpiak apo detyrim paraqitje, nga hetimet e SPAK mund të kemi dhe masat e reja, apo jo? Po, se i kemi cilësuar si masa shumë të lehta, ato që u dhanë për mjetë. Gjithë kjo dosje ka pasur një reakcion në të fort publik, për shkak edhe të veprës, për shkak të kësaj skemet krijuar, por edhe ndikimit direkt që kishte jo vetëm në shumë qytetarë apo familjarët e tyre, por direkt në jetën njerëzore, gjitha trajtesat publike apo debati publik që është bërë pas kësaj dosje hetimore dhe pas vendimit të parë përgjegjësisë të disa mjekëve që janë në një moment shumë vendimtar të pacientë, cilët janë të smurë me smundje të rënda, me smundje që i çojnë ata edhe drejt të vdekjes. Masat pa tjetër, brënda një afati 10 ditor, nga momenti që aktet e kësaj dosje mbrinë në gjukatën e posaqme dhe mbrinë në duart e prokurorisë posaqme, prokurorët e posaqëm kanë pra një afat 10 ditor, brënda të cilit duhet të bëjnë verifikimin e masave të sigurisë dhe një rivlerësim të masave të sigurisë. Çka do të thotë? Ndonë se dherën këtë momente kemi vetëm 2 masa arrest në shtëpi dhe 4 masa detyrim për paraqitje, duhet kemi parasysh që këto
7 masa janë dhënë për veprën penale të shpërdorimit detyrës dhe referuar rrethanave, kushteve dhe dyshimeve që ekzistonin ndaj tyre gjithmonë për shpërdorim të detyrës. Por në këtë moment, dyshimet e ngritura ndaj tyre ose një pjesë prej tyre të paktën janë edhe ato të korrupsionit, por edhe të grupit të strukturuar kriminal. Vepra që kanë marzh edhe më të rënd dënueshmërie, referuar parashikimeve në kodin penal, por njëkohësisht vepra për të cilat masat e sigurisë mund të jenë edhe më të ashpra se sa arresti në shtëpi apo detyrimi për paraqitje. I takon tashmë prokurorit që do e marrë në dorë këtë dosje të vlerësojë nëse do t'i kërkoj gjykatës posaçme vazhdimin e këtyre masave sigurie apo ashpërsimin e tyre. Por vlej me vend theksoj edhe faktin që përpos rivlerësimit masës me kalimin e dosjes në duart e prokurorisë posaçme, hetimet do të vijojnë dhe do të jetë tashmë në vlerësimin e SPAK nëse ka gjithmonë bazuar në hetimet e kryera deri në këtë moment, nëse ka element të grupit të strukturuar kriminal, pra nëse është i saktë vlerësimi i bërë nga prokuroria e kryeqytetit për përcjelljen e kësaj dosje në SPAK apo nëse bashkëpunimi i evidentuar mes mjekëve dhe personave tjerë, staf mjekësor në QSUT, është realisht në nuancat, në kuptim të ligjit gjithmonë, në nuancat e grupit të strukturuar kriminal. Pra, do të kemi dhe një vendimarrje, po themi të dytë nga SPAK dhe një vlerësim, nëse është realisht kjo dosje për të shqyrtuar nga prokuroria posaçme, apo do të rikthehet për kompetencë prokurisë së thjeshtë, prokurisë zakonshme të Tiranës. Kurtimisht, Armand, se besoj se të gjithë mbajmë mend atë për cilën ne kemi folur për javë të tëra, megjithatë për të kujtuar disa nga momentet kyçe të dosjes, flasim për mjek dhe jo vetëm të onkologjikut, në atë që ne jemi referuar si skandali onkologjikut që pacientë të smur me kancer i orientonin nga shteti në privat. Kjo është fabula në tërsi. Po të falenderoj për pyetjen, janë tre në fakt momentet e evidentuara nga hetimi, nga hetimi i prokurisë Tiranës si deri tanishëm, që përfshin në rolet saktuara gjitha persona, ku theksoj që Edmond Gash është mjek në spitalin onkologjik, Alketa Pere është mjek në spitalin onkologjik, Emiliano Lela ishte pjesë e strukturës të qendrës spitalore universitare Nën Tereza si koordinator, një person në punës në këtë strukturë, në administratën e QSUT-s që merre me koordinimin e vizitave apo të pacientëve. Brikena Qiriazi, që është zëvendës drejtoresh në qendrën spitalore universitare, po ashtu Florian Marku, farmacist, por edhe një ish specialiste në QSUT, Drejlona Kishta, masa cilës ende nuk është ekzekutuar për shkak se ajo ndodhet jashtë vendit, por edhe Halil Gashi, administrator i një klinike private në kryeqytet, klinikë që sipas prokurorisë është zotërohet nga mjeku Edmond Gashi. Të gjithë këta persona, sipas hetimit të deritanishëm, rezulton se janë bërë pjesë e një skeme për transferimin e pacientëve të spitalit shtetëror drejt klinikës private që zotërohej nga mjeku Gashi. Dhe kjo, sipas prokurorisë, realizohej përmes ishte Emiliano Lela, koordinatori i cili rekrutonte, e thënë fonjza, pacientët cilët prisin radhën në spitalin onkologjik për të marrë shërbime për sëmundjet kanceroze nga cilat vuanin, i sugjeronte atyre që për të shmangur radhët, për shmangur mungesat në aparatura apo në medikamenti që ishin në qendrën spitalore universitare shtetërore Nën Tereza, mund të orientoheshin dhe mund të drejtoheshin drejt klinikës së mjekut Gashi. Më pas ishte ky i fundit që merrte përsipër këta pacientë duke ofruar shërbimet mjekësore që nga ndërhyrjet, por edhe ndjekjen e mëvonshme, duke ju përkthyer kështu nga një shërbim falas që duhet ta merrnin në spitalin shtetëror në shërbime që u shkonin deri në disa mijëra euro, ku vetëm për ndërhyrjet kirurgjikale në klinikën private të mjekut ndërhyrjet shkonin nga 2500 euro edhe në çmime më të larta. Ky është momenti i parë pra krijimi i një skeme të transferimit të mjek të pacientëve nga shtetërori në spitalin privat, edhe në kushtet kur nuk kishte nevojë për trajtim spitalin privat, por edhe duke ju sjell sipas prokurorisë artifica, pra duke justifikuar me radhët, me vonesat dhe duke krijuar sipas prokurorisë vonesat panevojshme vetëm e vetëm për t'i detyruar në një lloj forme pacientët të orientoheshin drejt klinikës private. Momenti i dytë është pajisja e kobaltoterapisë, një pajisje shumë e rëndësishme për trajtimin e të smurëve me kancer, një pajisje që zotërohej nga qendra spitalore universitare Nën Tereza prej vitit 2021, por që nuk ishte vënë në funksion. Nuk ishte vënë funksion dhe jo vetëm kaq, që mos vënja e saj në funksion
përkthehet në mos dhënien e shërbimit që do t'i ofroj prej saj qindra e qindra pacientëve në 4 vite, por njëkohësisht edhe vendosja e saj, lënia e saj në një vend të papërshtatshëm. Pasi sipas hetimit të prokurorisë, por edhe sipas specialistëve të fushës, kjo pajisje emetonte, çlironte radioaktivitet që ishte i dëmshëm jo vetëm për pacientët që ndodheshin në repartin onkologjik, në spitalin onkologjik, por edhe për vetë stafin mjekësor. Duhej lënë sipas rregullave standarde, duhej lënë në një dhomë bunker, në një dhomë me mur të trash, të betonuar, me mur 1 metër të gjerë, me specifika teknike të përcaktuara në protokollën ndërkombëtare për mbajtjen e saj. Në fakt është lënë në një ambient fare jo të përshtatshëm dhe në bisedat e përgjuar apo edhe në një grup WhatsApp ku diskutonin mjekët e spitalit onkologjik, i cili është administruar, bisedat janë administruar si provë nga ana e prokurorisë posaçme, ngrihet shqetësim edhe nga ana e mjekëve për lënien e pakujdesshme të kësaj pajisje, por edhe për shqetësimi për mjekë të smur, mjekë që kishin smundje malinje, që mund këtë qënë edhe ajo pajisje lënje e pakujdesshme e saj në atë dhënë. Dhe momenti i tretë janë kontrabandimi i medikamenteve të spitalit në farmaci private, çka do thotë pacientë që ndiqnin pas ndërhyrjeve kirurgjikale, që bënin ato seancat e kemioterapisë, ju mundsoheshin nga spitali, nga farmacia e spitalit, vetëm një pjesë e medikamenteve, një pjesë e kurës, 60% e kurës, dhe 40% që i mbetur nuk gjendej më medikamenti në farmacinë e spitalit, aty ku duhet dhe ishte detyrim shtetëror t'ju jepe pacientëve, por pacientët duhet shkonin atë t'a gjenin farmaci private, ku ishin pakën dy farmacit e evidentuara, ku gjendeshin medikamente që duhet shiteshin, duhet mereshin falas në farmacin e spitalit, por nërko pacientët i blenin aty privatisht dhe në shifra që shkonin nga 250 euro për një ampull deri në 1200 apo 1300 euro. Dakor, të ishin shkurtimisht momentet kyçe të dosjes. Arman, ti përmend pak më parë, akuzat janë të rënda, por nga shpërdorim detyre tashmë ka dyshime se të akuzuarit kanë vepruar në formën e grupit të strukturuar kriminal, por do të hetohen edhe për korrupsion. Sa rëndohen pozita detyre? Të dyja këto akuza janë akuza më të rënda se shpërdorimi detyrës, çka do të thotë që edhe margji i dënimit, pa i specifikuar se cilën, është më i rëndë se sa shpërdorimi detyrës. Domethënë mund të rrezikojnë edhe burg. Mund të rrezikojnë edhe burg, ne kemi mjaftueshëm dosje në prokurinë e posaçme, edhe zyrtar të lartë apo ish zyrtar të lartë shtetëror, të cilët kanë këto akuza dhe po qëndrojnë në qelitë e burgut, si të paraburgosur. Mbas është moment shumë i hershëm ky për të dhënë një përcaktim, rëndohen apo nuk rëndohen, vetëm këto akuza patjetër që i rëndojnë së tepër me pozitat penale të tyre. Nëse do të mundet të provohen nga hetimi i mëtejshëm i SPAK, nëse do të mund të provohen këto akuza, apo mbase edhe të shtohen akuza tjera, pasi theksoj me kalimin e dosjes në SPAK, të gjithë personat e kësaj çështje mundet do t'i nështrohen edhe hetimeve pasurore, çka mund përkthehet me pasuri të pajustifikuara nga puna e tyre, punë të deklaruara, çka do të vijonte më pas mbase edhe me sekuestrime apo me ngritje akuzash të reja ndaj tyre. Dakor, Arman, faleminderit që na riktheve edhe një herë në vëmendje këtë çështje të shumë diskutueshme dhe që ka gjetur jo pak reagim në opinionin publik ti theksove. Faleminderit. Vetëm pas pak në Ditar, 20 vjeçari Crux qelloi ish presidentin Trump me një AR-15 style rifle. Arma në fjalë është më e përdorura në Shtetet e Bashkuara. Në 2023-shin, 1 në 20 amerikan kishte në pronësi një armë të tillë. AR-15 është arma që është përdorur ndërkohë edhe në masakrat më të mëdha të ndodhura në Shtetet e Bashkuara. Detajet i marrim pas pak nga Enol Uarasi.
Njerëzit sot vë udhëtojnë shpesh dhe kudo. Në fakt më shumë se kur dhe është një numër që vetëm pritet të rritet, duke rrëzuar çdo pengesë të krijuar nga distancat. Turizmi po transformon kulturën, ekonominë dhe teknologjinë, duke nisur nga metropolet e Azis e deri tek plazhet me diell të Kalifornisë. Zbuloni impaktin dhe mënyrën se si po ndodh ky revolucion në ciklin e dokumentarëve ekoturizëm. Mirë se vini në debatin e A2CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri Shkeli në të rreth me kërkesat për komisionet e imorë? Asnjë interferencë. Lidhet pasaj. Duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që kjo letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjem për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga Hëna në Tente. Në orën 20:30. Sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken viziton Tiranën. Ngjarjet fillojnë të bëjnë sens kur shihen nga një këndvështrim tjetër. Cila është kjo hile sipas jush? A ndjeni ju si opozitë një përgjegjësi morale që besoni se do votojnë deputetët e Partisë Demokratike? Çfarë është kjo bazë erore? Çfarë do të vendoset aty? Cila është kauza e kësaj proteste? Pse kërkon Sali Berishën sot Edi Rama në burg? Përmes pyetjeve nis ndryshim. Sepse nuk do opozit. Ne nuk po na njohin të drejta që na njeh kushtetuta. Garda ju lutem merrni. Ajo ka ardhur me një premtim për të zgjidhur problemin e migracionit. Bëra gjë më të mirë, të mbroja kushtetutën e vendit tim. Baze përparuar operacionale. Kauzat janë sa qytetare ashtu dhe politike. Gazetaria krijon perspektiva të reja kur shkon për te lajmit. Ditari me Bruna Çifliku. Çdo ditë, duke nisur nga ora 17. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim për te lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Rama e mbron vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më një herë. Ata kanë zënë karrigën. Ti mbajnë karrigën. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2CNN. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovo and Serbia to take immediate steps to de-escalate tensions. Direkt nga zemra e Kosovës. Kosova do t'i mbrojë kufijtë e saj në çdo cep dhe me çdo kusht. A2CNN Kosova. Perëndimi duhet të ndryshojë qasjen ndaj Ballkanit. S'po nënshkruan, po shton zgjedhje. Si me nënshkrim, si pa nënshkrim, ti ke bë pranim. Çdo iniciativë që është në kundërshtim me kushtetutën nuk do të pranohet. Nuk jam i sigurt që asociacioni juaj nuk është autonomi. Sulmi armatosur në Bajz ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Sa grupe kriminale janë luftuar në veri. Çdo minutë, çdo ngjarje, të gjitha zhvillimet. Çdo mbrëmje. Nga Hëna në të Premte, në orën 20, ditari Kosova. Legjendat e sportit vijnë në ekran me historitë e tyre të suksesit, punës dhe mundit që nevojitet për të ngjitur deri në maj. Zbuloni emocionet dhe sfidat më të mëdha të lojtarëve dhe atletëve nga fushat e gjelbra. E deri tek malet e aventurierve të sporteve ekstreme. Rubrika Sport.
5 ngjarjet më të rëndësishme të javës, 5 gjëra për të mos u humbur. Në vetëm 5 minuta, bëu pjesë e rjetit të informimit të A2CNN, skano QR kod ose bëj subscribe. Për atentatin ndaj Donald Trump, mes tyre pati edhe shumë teori konspirative, gjithsesi pamjet ishin të qarta kur tregojnë momentin që se si skuadrat anti-sniper qëllojnë për vdekje 20-vjeçarin që tentoi të vrasish presidentin në të bimin elektoral në Pensilvani. Por me çfarë qëlloi Thomas Matthew Crooks ish presidentin, kandidat për garën presidenciale dhe çfarë thot ligji amerikan për blerjen dhe mbajtjen e armëve, e diskutojmë sot me producentin Eno Luarasi. Por së pari, Eno, çfarë ishte arma me cilën 20 vjeçari Crooks qylloi ndaj ish presidentit? Po, arma që shohim është arma light AR-15 style rifle, pasi është një model i prodhuar pas vitit 2010, duke qenë se në Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk lejohet përdorimi i armëve fully automatic, automatike, por vetëm atyre gjysmë automatike. Po për të kthyer tek arma, arma është nga armët më të prodhuara faktikisht në Shtetet Bashkuara, mendohen se janë rreth 2 milion ekzemplar të këtij modeli. Vjen me shumë kalibra të ndryshëm, 22 long rifle, 223 Remington, kalibri standard 5.56 45 mm që është dhe standardi NATO-s, 7.62, por dhe kalibra tjetër madje edhe 9 mm. Pra ka një gamë shumë të gjerë dhe prandaj është dhe arma më e përdorur dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Distanca e goditjes që ajo mund të kryejë është 450 deri në 730 metra distancë. Sa ka qenë rastin e Trump? Pra në rastin e Trump ishte rreth 400 yard, që ajo përkthehet në rreth 365 metra diçka e tillë, afërsisht. Kjo gjithmonë dhe distanca varet nga lloji i municionit, pra nga kalibri i armës. Pesha e standarde e saj është diku te rreth 3 kg-shi. Por për të ndalur pak më gjerësisht tek arma. Arma faktikisht në fillimet e saj ka rreth mesit të viteve 50, u përdor fillimisht në luftën e Vietnamit dhe më pas u bë arma e re që është M16-a, e cila ishte arma primare e ushtrisë amerikane. Por AR-15-a faktikisht është arma më e përhapur në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është përdorur në mas në sulmet që kanë shkaktuar shumë viktima. Dy të fundit ka qenë ai 2017-s ku një person në Las Vegas vrau 60 persona në një koncert dhe përdorin sërish një arma light, ishte një model tjetër, jo ky që shohim këtu, por pak a shumë janë të njëjtë. Dhe gjithashtu në sulmin e 2022-shit në Texas, ku një i ri vrau 19 fëmijë dhe 2 mësues, ka qenë përsëri një AR-15 që është përdorur nga agresorët. Edhe në këtë rast, i riu ka përdorur një AR-15 nga pamjet e para mendohet se arma nuk ka qenë me optik, pra nuk ka pasur një optik për të arritur të godas ish presidentit Trump. Mendohet që ai ka shënuar për kokën dhe jo për trupin, pasi nëse do të kishte shënuar për në trup mund të kishin pasur pasoja tepër më të rënda, pasi dhe trupi është pjesë më e madhe se koka e njeriu. Edhe mund precizioni mund të ishte më i saktë. Mund të kishte goditur. Dhe gjithashtu arma nuk ka pasur një silencator, pra ka qenë ndaj janë dëgjuar edhe të shtonat shtatë të tilla. Eno, nëse ndalemi pak më në detaje se çfarë thot ligji amerikan për përdorimin e armëve, se kam përshtypjen që ndryshojnë nga shteti në shtet dhe është një debat që rikthehet sa herë kanë ngjarje të tilla në Shtetet e Bashkuara. Ti përmendet disa prej tyre pak më parë. Po, ashtu si shteti dënisa varet nga shtetet, pra çdo shtet në SBA ka ligjet e veta, gjithashtu përdoret edhe për blerjen dhe përdorimin e armëve të zjarrit. Ajo që është më e rëndësishme është që mbajtja e armëve garantohet nga amendamenti i dytë i kushtetutës, pra e kanë dhe në kushtetut amerikanët, janë nga të pakta vendet në botë faktikisht që lejojnë një mbajtje të armëve në mënyrë kaq të thjeshtë, madje edhe blerjen e tyre në mënyrë kaq thjesht. Përkatësisht, në shtetin e Pensilvanisë, aty ku ndodhi dhe rasti i goditjes së ish presidentit Trump, mosha minimale për të u pajisur me armë zjarri është 18 vjeç, por në këtë rast është 18 vjeç ti mund të blesh vetëm një armë të gjatë, siç është AR-15-a, ose një shotgun, ose një pushme optik sniper, pse jo?
Por gjithashtu në moshën 21 vjeç aty mund të blesh dhe pistolet, të cilën dhe mund ta mbash në. Po pse më lehtësisht mund të blesh një armë gjysma automatike sesa një pistolet? Po, pasi pistoleta janë më të vogla dhe janë më lehtë për t'u transportuar në trup, pra mund të mbat në afërsi të trupit. Ndërkohë është ndaluar shitja e armëve automatike, siç tham, AR-15, ky version është gjysma automatik. Pasi Colt AR-15 është arma e cila ndërmjet vitit 94-2004 u ndërpre shitja e saj në tregun amerikan për popullsinë civile, pasi është një armë që përdoret edhe nga policia, por edhe nga ushtria dhe është fully automatic, është komplet automatike dhe u la të përdoreshin vetëm armët gjysmë automatike. Sigurisht në rastin e masakrës së Las Vegasit në vitin 2017, autori i ngjarjes kishte përdorur edhe një bullet pump, quhet, janë armë pjesë të qytës, të cilat e bëjnë armën automatike, por jo me shpejtësinë e një arme thermifield automatike. Dhe ato që ti veçove pastaj në rastin e Crux në Pennsylvania gjithashtu, lejo dhe blerje silencatorëve dhe optikave dhe. Por ai nuk i kishte. Jo, nuk i kishte, por blerje një arme është aq e thjeshtë sepse sa mund ta marrësh brenda ditës dhe në rastin më të keq ajo vonon deri në 3 ditë. Pra mjafton të lësh vetëm një kartë identiteti, një vërtetim që nuk je me gjendje penale dhe pajisësh direkt me një armë. Dakor, ne faleminderit që na risoll edhe një herë në vëmendje edhe ligjin edhe llojin e armës me cilën është qelluar ndaj ish presidentit. Ne do ta ndjekim këtë histori, ndërkohë Joe Biden ka kërkuar nga shërbimi sekret amerikan rishikimin e masave të sigurisë ndaj Donald Trump. Presidenti amerikan ka vënë duke gjatë fjalimit të tij në zyrën ovale shmangjen e dhunës si pasojë rritjes së polarizimit politik, sa kaq pamje të reja të agresorit janë shfaqur në mediat ndërkombëtare, FBI ka saktësuar se autori i sulmit ndaj Donald Trump ka vepruar i vetëm dhe se nuk kanë identifikuar asnjë ideologji të lidhur me atentatin e tentativ. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden u bëri thirrje amerikanëve që të refuzojnë dhunën politike dhe të riangazhohen për zgjidhje paqësore të mosmarrveshjeve. Biden foli nga zyra ovale një ditë pas atentatit kundër ish presidentit republikan Donald Trump, i cili pritet të jetë rivali i tij në zgjedhjet prezidenciale të nëntorit. There's no place in America for this. Nuk ka vend në Amerikë për të lloj dhune apo për ndonjë dhunë ndonjëherë. Ne nuk mund të lejojmë që kjo dhunë të normalizohet. Retorika politike në këtë vend është ndezur shumë. Është koha për të qetësuar. Të gjithë kemi një përgjegjësi për ta bërë këtë. Ne kemi ndjerë thellësisht mosmarrveshjen të mëdha në këtë zgjedhje. Po ashtu Biden lajmëroi dhe rishikimin e masave të sigurisë për konventën kombëtare të Partisë Republikane aty ku do të flasë Donald Trump. Mr. Trump is a former president. Zoti Trump, si ish president, tashmë ka një nivel të lartë sigurie. Dhe un kam qenë i qëndrueshëm në drejtimin tim ndaj shërbimit sekret për t'i ofruar atij çdo burim, aftësi dhe masmbrojtëse të nevojshme për të garantuar sigurinë e tij të vazhdueshme. Së dyti, kam urdhëruar kreu në shërbimit sekret të rishikojë të gjitha masat e sigurisë për konventën kombëtare republikane. Paraqitja Biden e lejoi atë të demonstronte fuqinë e detyrës, një imazh i rëndësishëm simbolik ndërsa ai lufton me disa në Partinë Demokratike që duan që lideri 81 vjeçar të tërhiqet nga rizgjedhja për shkak të shqetësimeve se i mungon prëtësia mendore për një mandat tjetër 4 vjeçar. Sa kaq mediat amerikane kanë publikuar pamje të reja të 20 vjeçarit Thomas Matthew Crooks, të dyshuarin kryesor për atentatin ndaj Donald Trump. Ky i fundit ka mbërritur në Milwaukee për konventën e republikanëve, pamjet e shfaqen atë në ceremoninë e diplomimit në vitin 2022, ku edhe fitoi një çmim prej $500 për arritjet në Olimpiadën e Matematikës, Crooks u vra nga agjentët e FBI. Donald Trump thotë se vetëm Zoti e shpëtoi nga atentati për vrasjen e tij, prej të cilit doli i plagosur lehtë. Në reagimin e dytë pas ngjarjes, republikani kërkoi Bashkimin Amerikanëve për të mposhtur djallin. Në Shtetet e Bashkuara ndërkohë ka shpërthyer debati nëse sulmi ishte dështim i ekipit të sigurisë dhe shërbimeve sekrete apo jo. Donald Trump kërkon unitet mes amerikanëve pas atentatit ndaj tij. Në deklaratën e dytë të publikuar në Truth Social pas sulmit, ish presidenti falenderon mbështetësit e tij për mesazhet e panumërta për shërim të shpejt pas plagosjes së lehtë nga plumi që i preku majën e veshit të djathtë. Ishte vetëm Zoti që parandaloi të pa imagjinueshme të ndodhte. Ne nuk do të kemi frikë, por përkundrazi, do të mbetemi të fortë në besimin tonë dhe sfidues përballë ligësisë. Dashuria jonë shkon për viktimët dhe familjet e tyre. Lutemi për shërimin e të plagosurve. Në këto momente është më rëndësishme se kur më parë për të qëndruar të bashkuar, të tregojmë fytyrën e vërtetë amerikanëve, të qëndrojmë të bashkuar dhe të mos lejojmë djallin të fitojë.
Ka qenë në fakt një lëvizje Trump në sekundet e fundit që e ka shpëtuar atë në atentatin që mund të merrte për masa tepër tragjike. Pas qetësimit të situatës, debati tani po zhvillohet lidhur me protokollin e sigurisë dhe agjentët e përfshirë për garantimin e perimetrit. Elon Musk kërkon shkarkimin e tyre ndërsa republikanët të tjerë ngren dyshime për seriozitetin e ekipit të sigurisë. Madje Komisioni Mbikëqyrjes, një organ hetimor në Kongresin Amerikan, ka thirrur drejtorin e shërbimeve sekrete amerikane, Kimberly Chettle, për të dëshmuar më 22 korrik. Përballë akuzave për neglizhencë ka ardhur dhe reagimi nga organet ligjzbatuese. Anthony Guglielmi, një zëdhënës i agjensisë së shërbimit sekret, thekson se nuk qëndron vlerësimi, që po qarkullon se antarët e ekipit të sigurisë Donald Trump kërkuan burime shtesë në njerëz dhe se kjo kërkes ishte e refuzuar. Në fakt në shtuan burimet mbrojtës edhe teknologjinë si pjesë udhëtimeve për fushatën, theksoj zëdhënësi. Mbështetësit e Trump të pranishëm në eventin për fushatën elektorale në Butler të Pensilvanis, sa po pan autorin me armë në një çati të një ndërtesa aty pranë, njoftuan efektivët të policisë, të paktën sipas dëshmive në media. Në një deklarat, FBI e identifikoi agresorin si 20-vjeçarin Thomas Matthew Crooks, i cili u qëllua dhe u vra nga shërbimi sekret. FBI shprehu gjithashtu habin se si autori ishte në gjendje të hapte zjarr, sulmuesi armatosur me një pushkë gjysmë automatike, ju shmang kontrolleve. Në heshtje, ai u vendos në majtë të një ndërtese. Askush nuk e ndaloi atë të vendosej dhe të qëndronte vetëm 150 metra larg nga skena e mitingut. Atentati u dënua me forcë edhe nga presidenti Joe Biden, i cili tha se dhuna nuk ka vend në politikën dhe demokracinë amerikane. Shtëpia e Bardh njoftoi se presidenti bisedoi përmes telefonit me Trump. Të jashtëzakonshme kanë qenë mesazhet, reagimet nga lider botror dhe jo vetëm pas asaj që ndodhi në fundjavën e shkuar në Pensilvani. Megjithatë, Donald Trump nuk dorëzohet, është bërë gati sot dhe ka mbërritur edhe në aeroportin e Milwaukee, atje ku do të nisë edhe konventa e republikanëve. Do duhet isha jo në jetë dhe mjekët më thanë që ajo që ka ndodhur me mua është një mrekulli, tha Donald Trump. Megjithatë, do t'i kushtoj apo jo Donald Trump, Joe Biden, ajo që ndodhi dhe si pritet jetë fushata pas kësaj ngjarje, një atentati për të vrarë ish presidentin kandidat në garë për zgjedhjet e nëntorit, me politikanin Gerti Bogdani, një shumë i mirë i politikës amerikane, ndajm sot një bisedë. Mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Atentat i mirëfillt se teoritë konspirative kanë qenë nga më të shumtat. Megjithatë, si e pe atë që ndodhi? Shiko, teoritë konspirative në këtë rast gjithmonë lindin dhe janë pafund, por sidomos kur flasim për president amerikan. Sidomos për këtë gjë, por është pa diskutim atentat, sepse të arrish të mendosh se ka një teori konspirative të bërë vetë në këtë rast. Dhe aq milimetrike, siç e shpreh zoti Trump, presidenti Trump në statusin e tij që është zoti ai që e mbrojti, sepse realisht është zoti ai që e ka mbrojtur me një lëvizje të tillë, aq pranë. Pra në vesh, domethënë është pra qëllimi ka qenë koka. Po pa diskutim qëllimi ka qenë koka, me sa diskutohet edhe nga ekspertët. Kështu që është një atentat, ajo që është e rëndësishme, paktën me sa shihet deri tani, është një atentat i izoluar, pra është një tentativë e izoluar. Është gjetur edhe eksploziv në makinën e 20 vjeçarit. Po, kështu që mbetet tek ai. Ndërkohë që edhe në deklaratën e presidentit Biden thuhet që po vazhdojnë hetimet për të parë nëse ka pasur kontakte, nëse ka pasur diskutime, nëse ka pasur mbështetje nga persona të tjerë. Pra hetimet janë sapo kanë nisur dhe do vazhdojnë të thellohen derisa ta çojnë në fund një gjë të tillë. Megjithatë, çfarë ndodhi politikës amerikane? Do të thënë këto foto të Donald Trump i gjakosur në fytyrë, besoj se do ta shoqërojmë për gjatë gjithë fushatës apo edhe shumë përtej. Po diskutim që do të shoqërojmë gjatë gjithë fushatës, fatkeqësisht kjo është një fotografi e shumtuar, le të themi, sepse është e tmerrshme të mendohet që arrihet në një pikë të tillë në vendin që është djepi i demokracisë. Pra, kjo tregon se ku është bota sot, jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në një situatë shumë të trazuar, në një situatë shumë të ndarë, me shumë dasi dhe me shumë polarizim. Është diçka që pa diskutim i jep një kthesë ndryshe fushatës, do përdoret, besoj kjo foto për fushatë, është e rëndësishme që nuk është përdorur që në momentet e para. Mesazhi i Trump, me njëherë pasi ndodhi, ishte falënderim për gjithë forcat e sigurisë dhe për të ruajtur qetësinë. Pra është një mesazh shumë pozitiv, duke pasur parasysh se çfarë karakteri politik apo karakteri në fushatë është zoti Trump. Gjithashtu dhe mesazhi i Bidenit, ku i bën thirrje amerikanit, ku i thotë që
pa diskutim që kemi mendime ndryshe, por mbi të gjitha jemi të gjithë njerëz, mbi të gjitha jemi të gjithë amerikanë, kështu që dallimet politike nuk duhet shojnë në këtë pikë. Pra të dy kanë bërë nga një hap pas për të ulur polarizimin e situatës aktuale në këtë pragëzierje. Sa do të ndikojë gjithsesi në fusha, tani në gjuhën se si të dy kandidatët do të drejtohen? Gjua varet se si do të përdor Trump. Se ti the që deri tani nuk e kanë përdorur, megjithatë kanë përshtypjen që do të përdoret. Pa diskutim që do të përdoret. Dhe mesazhi i dytë i Trumpit, pra nuk e përdorin në mesazhin e parë, por dhe mesazhi i dytë ku thotë që është Zoti ai që na ruaj dhe duhet të luftojmë të keqen, fillon ta përdori politikisht. Do varet se në çfarë mase do e përdor Trump dhe se si do e këshillojnë ta përdorë. Nëse e bën në një mënyrë shumë të butë dhe në një mënyrë shumë fine, atëherë besoj që do të marrë shumë pikë nga kjo ngjarje, por nëse e çon në ekstrem, siç ka qenë fushata deri më sot, besoj që do të kthehet deri diku në bumerang. E ka nevojën që ta përdor zoti Bogdani këtë ngjarje? Nuk besoj që e ka nevojën që ta përdor, sepse të gjithë sondazhet sot e nxjerrin fitues, tregojnë që amerikanët kanë nevojë për një ndryshim në këtë moment, kështu që nuk e ka nevojën për ta përdorur ose nuk e ka nevojën për ta përdorur në ekstrem. Prandaj them nëse e përdor në mënyrë me fines, i bën të gjithë njerëzit bashk, sepse në fund ditës edhe qenia njerëzore është e tillë që bëhet krijon empati për viktimën në këtë rast. Kështu që pavarësisht se kush është personazhi, qoftë demokratët, qoftë ato që janë kundër Trumpit, sidoqoftë kanë krijojnë një dëmshuri në këtë rast. Prandaj duhet ajo fineze të shohim se si do e përdori dhe nuk dëshiohet shumë vonë dëshiohet sot, sepse sot fillon pikërisht konventa e republikanëve në Milwaukee. Dhe nuk ka patur asnjë përpjekje për ta anulluar apo për ta shtyrë, megjithatë peshën kryesore sot e mban Nikki Haley, dikur rivalja e Trump në këtë garë, dhe sot duket se do të mbaj peshën pas asaj që ndodhi. Ajo është folja kryesore e konventës, duke qenë që ishte edhe kandidatja kryesore, duke qenë që besoi në të ardhmen do të jetë kandidatja kryesore. Mund të jetë edhe numri 2 i Trump në këtë garë. Vështirë të jetë numri 2 i Trump, do ishte lëvizje shumë e mençur e Trump, po ta bënte numrin 2, do ishte... Po pse e mençur dhe mund mos e bëj? Sepse dhe varet do e pranoj Nikki Haley në radhë të parë dhe nuk besoj që kampi i saj do ta pranonte një gjë të tillë, për sa kohë ajo përgatitet për qenë kandidatja pas 4 vjetësh dhe varet se sa le të themi se sa e mendon Trump që ajo i sjell më shumë peshë se sa kandidatët e tjerë që mund të ketë apo le të themi marrëveshjet e tjera që ka bërë përpara me kandidatë të tjerë. Kujtojmë këtu senatorin Tim Scott që u tërhoq nga gara për të dhënë mbështetje dhe ishte një nga mbështetësit e Haley-t përpara. Kështu që varet nga llogaritë matematikore në këtë rast. Çfarë ndodh në konventa të tilla? Pra sot mbahet konventa e Republikanëve, në mos gaboj zgjat 3 apo 4 ditë Trump pritet të flasë në fund. Trump normalisht do të flasë në fund, është procedura që zgjidhet zyrtarisht kandidati për president në votat e delegatëve të gjitha shteteve dhe njëkohësisht përcaktohet kandidati për zëvendës president. Kështu që lajmi do jetë këto 4 ditë dhe mbaj pa diskutim konventa e Republikanëve dhe lajmi kryesor do jetë zgjedhja e zëvendës presidentit, sepse kjo pastaj do të japi një shtysë akoma dhe më të madhe në fushat. I ke disa emra ndërmend veç Nikki Haley, se për shembull është diskutuar Ron DeSantis. DeSantis është diskutuar shumë, por me tërheqjen e tij nga gara presidenciale e bëri shumë shpejt në mënyrë kam përshtypjen që e humbi deri diku atë popularitet që kishte, sepse mendoj që ishte kandidati më i mirë për president, dhe Tim Scott diskutohet nga nuk është çudi që të jetë dhe Mike Pompeo, ish sekretar i shtetit. Dhe ishtë një figurë shumë e fort sot për sot. Diskutohet në qofë se do jetë kandidat për president në bas 4 vitesh. Ka shumë gjasa që tjetë kandidati për zëvendës president tani parë, si se nuk diskutohet shumë emri ti në media. Dakor, do të shohim nëse do të surprizohemi apo do të zgjidha televizja të mençur që ju përmendët pak më parë Nikki Haley. Meqense po flisnim për ngjarjen, folëm për Trumpin, sa do ta shfrytëzoj Biden, e lam pa përmendur sidomos pas fjalimit që mbajti dje. Biden mbajti një fjalim shumë të mirë dje. Një fjalim që në këtë periudhë të vështirë që po kalon, që pas debatit që kishte me Trump, ku ka shumë zëra dhe brenda demokratëve që kërkojnë që mos jetë më kandidati për president, mbajti një fjalim që tregoi peshën e tij prej burrit shteti. Pra duke sheshuar deri tiku ato zëra. Teksti i përgatitur ishte një tekst shumë i mirë, siç e thashë, fliste për bashkim. Telefonata me presidentin Trump ishte gjë më natyrshme që duhet të bënte më një herë pas atentatit dhe fjalimi shumë i fortë. Shohim se si do e vazhdoj këtë gjë. Megjithatë, ai ishte në një situatë vështirë brenda kampit vetë të demokratëve.
Ngjarja që ndodhi në Pensilvani, një shtet që vetëm 2016-ën e kanë fituar republikanët, pra Trumpi kundra Hillary-t, ndërkohë nga 90-ta e këtej, pra 20 ca vite, 30 vite e kusur e kanë fituar gjithmonë demokratët. Por aktualisht duket sikur Biden është duke humbur atë shtet dhe me një marrë shumë të madh diferencë nga Trump, 3-4%. Kështu që realisht sot sondazhet flasin qartë që Biden nuk është kandidati më i fortë përballë Trumpit dhe demokratët e kanë vënë re këtë pak me vonesë sepse është shumë e vështirë për të ndryshuar kandidat në këtë fazë të garës, por mund të kemi surprizë aty. Kam përshtypjen, kam thënë në këtë studio herë tjetër që një surprizë mund të jetë kandidatja për zëvendës presidente Kamala Harris apo Biden, një emër i ri. Pra surpriza do ishte një emër i ri. Për të dhënë atë shtytje që i duhet Biden, mund të ishte një emër i ri sepse Kamala Harris në fund ditës nuk ka performuar. Dakord. Megjithatë Biden ka thënë që nëse nuk do ta mendoja si një pasuese të Dejn Tima, nuk do ta kisha zgjedhur. Mund të jetë Michelle Obama, një emër i propozuar më së shumti edhe nga rrjetet sociale, por edhe nga populli, nga qytetarët amerikanë, ndonse nuk e dim, gëzon mbështetjen e demokratëve apo jo? Shiko, mbështetjen e demokratëve... Nëse i referohem edhe një takimi të Nancy Pelosi edhe Barack Obamas, mbështetjen e demokratëve deri diku e gëzon, është në hijen e Barack Obamas pa diskutim, por është shumë vonë që të hyjë në një garë presidenciale në këto moment. Dakord, ndërkohë, mendoni që presioni ndaj Bidenit, sidomos pas kësaj ngjarje për Trump vetëm rritet, pra ju përmendët që sot gjitha sondazhet tregojnë Trump në epërsin ndaj Biden. Ka diskutim që presioni rritet, por ajo që duhet të shfrytëzojnë në këtë rast të dy dhe të dyja kampet është ulja e polarizimit të situatës, sepse realisht situata është shumë e polarizuar dhe shumë e ndarë, dhe situata të tilla prodhojnë incidente të tilla fatkeqësisht. Pra është një këmban alarmi për politikën amerikane dhe pastaj për shoqërinë amerikane, sepse në fund ditës e gjithë bota syt gjithmonë i ka nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Janë ata që le të themi janë busulla e drejtimit se si shkojnë ngjarjet në botë, për mirë apo për keq. Kështu që ky polarizim situate është i dëmshëm jo vetëm për Shtetet Bashkuara të Amerikës, por është i dëmshëm për gjithë globin. Kështu që në këtë rast të dy shpresoj që do e shfrytëzojnë, kanë filluar ta bëjnë të tillë për të përshkallëzuar dhe për të, le të themi, për të ulur tensionet dhe për të ulur ndasitë që ka sot në shoqërinë amerikane. Është çështje sigurie apo jo? Do shtojë ekipi sigurisë së Trump apo jo? Kjo mbetet për të parë. Kjo mbetet për të parë dhe këtë do ta shohin ekspertët. Unë di të them vetëm diçka pak nga pamjet e para, domethënë reagimi duket pak si i vonuar, në fraksionin e sekondës bëhet fjalë, dhe gjëja tjetër, unë patë një bisedë të dielën në dark me drejtuesin e shefit të sigurisë së presidentit, të njërit prej presidentëve të mëparshëm amerikan. Pra ai ka qenë drejtuesi i ekipit të sigurisë, i Secret Service të tyre, për ta pyetur nga ana profesionale, një mik i vjetër, njëri shumë interesant dhe që ka bërë këtë karrierë, ka filluar këtë karrierë qymen Ronald Reagan. Dhe tha, Gerta, janë situata të cilat nuk i gjykon dot nga televizori apo nga videot e Instagramit apo TikTokut. Një gjë tha, ditë them, vetëm momenti i fundit kur janë duke nxjerrë nga skena presidentin Trump, aty kanë gabuar, sepse nuk mund të lënë presidentin, kandidatin apo personin që mbrojnë që të ngrejë kokën mbi rrojet e sigurisë. Duhet ta kishin ulur dhe do të ishin ata mburoja e mësimit. Nëse keni parasysh që ai momenti kur zbret nga shkallët, që mezi zbresin shkallët, Trump që i bën thirrje mbështetjes vet. Ky është i vetmi moment thotë që kanë gabuar. Tjerat përpara pastaj është për t'u hetuar dhe për t'u parë. Megjithatë, është çështje që rikthen edhe një herë, ne diskutuam pak më parë edhe me Enon, ligjin për përdorimin e armëve. Një çështje debati aq shumë diskutueshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çiko, kjo është një çështje shumë e debatuar prej shumë vitesh. Amendamenti dytë është një amendament që shumë amerikanë mbajnë shumë fort dhe shumë për zemër. Janë mbështetësit republikanë ato që e kanë më shumë për zemër, është lobi i armëve që është një ndër mbështetësit kryesor të kampit republikan historikisht. Kështu që ky është një debat shumë i madh, mbasi një debat që do të rindizet tashmë që i ka ndodhur një kandidati për president, gjë që nuk e kanë bërë rastet fatkeqësit që ka ndodhur në për shoqëri të ndryshme apo qytete të ndryshme të Shtetit Bashkuar të Amerikës apo shkolla apo universitete të ndryshme, mbasi kjo do të ta rindezi pak më shumë dhe do ta ridimensionoj si debat. Megjithatë është një debat ku një zë shumë të madh dhe një peshë shumë të madhe ka industria e armëve që është financuese kryesore e fushatave elektorale. Dakord, mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë. Zoti Bogdani, faleminderit shumë për kohën, ishte kënaqësi. Faleminderit juve, gjithmonë kënaqësi. Por kush ishte ndërkohë 20 vjeçari që qelloi mbi Donald Trump, për të dihet shumë pak përveç se fitues i Olimpiadës së matematikës dhe i regjistruar si votues republikan. Shohim një profil të shkurtër të tij.
FBI e quajti atë si Thomas Matthew Crooks, rreth 7 orë pas të shtënave. Ata kishin thënë më herët se po përdornin biometrik për të identifikuar autorin armatosur. Forcat e zbatimit të ligjit thanë se Crooks ishte 20 vjeç dhe nga Battle Park, Pennsylvania. Nuk dihet shumë për jetën ose edukimin e Crooks në këtë pikë, por a i mendohet se ka fituar një çmim kombëtar të matematikës. Në ngjarje duket se kishte veshje duke promovuar një nga kanalet më të njohura të YouTube-it kushtuar armëve të zjarrit gjatë sulmit. Crooks dyshohet se ishte në çatinë e një ndërtese rreth 150 metra larg vendit ku po fliste Donald Trump. A ishte vendosur jashtë zonës së siguruar nga shërbimi sekret për para tubimit dhe u neutralizua me njëherë nga shërbimi sekret pas të shtënave. Dëshmitarët thanë se nuk ishte i qartë se nga vinin të shtënat, ndërsa oficeri i policisë në Pennsylvani, nën koloneli George Bivens, tha më pas se të shtënat ishin të shpërndara disi, dhe kështu ato nuk ishin vetëm një vend të caktuar. Një trup me një pushk pranë tij ishte i dukshëm për pjesëmarrësit në tubim, në çatinë e një ndërtese pranë sulmit. Hetuesit thanë më herët se nuk do të publikonin ende detajet e armës së përdorur. Agjenti special i FBI-s Kevin Royek tha në konferencë shtypi se hetuesit nuk kishin identifikuar ende një motiv për të shtënat. Me Denion Drenik ndajmë sot një bisedë gazetar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi me ne. Do doja më njëherë t'ju pyesja në lidhje me atë që është diskutuar shumë dhe që është temë diskutimi në fakt edhe në mediat amerikane sot, a dështoi ekipi personale apo ai sigurisë Donald Trump apo jo? Operacioni që të një sekonda, pra është rënda protokollit. Problematika lindë nëse do të quhet zone afër në perimetri sigurisë objekti, pra ndërtesa ku ishte vendosur ose jo, dhe si ka mundësi që është aq pranë dhe me pushpamje shumë të mirë për të anashkaluar nga ekipet e sigurisë apo nga shërbimet sekrete. Ka pasur një diskutim nëse një polic është përballur fillimisht me autorin e pretenduar të sulmit dhe ka parë drejtuar armën, pra ai ka drejtuar armën policit dhe polici nuk ka reaguar. Pra kjo është ende pjesë parë të tretë. E gjithashtu e timi do të përqendrohet pikërisht te motivet që shtyn autorin për ta ndërmarrë këtë sulm. Padyshim që është akt i rënd, është për herë të parë që nga viti 81 kur i ndodhi presidentin detyrën atë Ronald Reagan. Mirë po, të flasim për dështim të strukturës sigurisë, nuk besoj se është kaq serioze, përderisa nuk kemi akoma një përvijim të hetimeve fillestare, pra për të thënë se cilat tek një strukturat ose halkat e këtyre strukturave që ta mundësuan një ruajtje të plot, ose që i mundësuan një personi të till, apo cili do që të ishte të ndërmerë të një akt. Megjithatë, ti e përmendë pak më parë se cilat ishin motivet e 20 vjeçarit, besoje ti me do të zgjasin shumë. Nuk i zgjetur asnjë lidhje në rrjetet sociale ku anatemonte apo akuzonte Donald Trumpin ishte regjistruar si zgjedhës republikan dhe madje një vetëm si nxënës ekselent edhe fitues i olimpiadës së matematikës. Çfarë diet tjetër për një 20 vjeçar i cili merr përsipër të kryej një atentat ndaj ish presidentit amerikan apo edhe kandidat për president në zgjedhjet nëntorit? Ani në këto raste përgjithsisht njerëz që e kanë njohur kanë qenë pranë apo do themi të afërt shumë ose të njohur, rekën që të tregojnë se si e kanë njohur individin konkret. Për të flitet që ka qenë njëri i vetmuar, nuk ka pasur shumë rreth shoqëror, shpesh bullizoi në klasë apo në rrethet e tij të njohurve. Megjithatë kanë çështje që duhet të ketë ndoshta edhe një analizë, në një psikoanalizë për të parë nëse personi ka qenë i shtyrë thjesht në motivet e pretenduar që i ka shprehur në video të shpërndara në rrjetet shoqërore ku e paraqet fort urrëtin ndaj republikanëve dhe ndaj kandidatit të Donald Trump. Përkundër faktit që në një listë ai figuronte siç e thatë, si votues, si i Partisë Republikane dhe gjithashtu si dhurues me një 18 apo 20 dollar. Pra kjo është një mospërputhje, pra nëse ka qenë votues i regjistruar e ka bërë këtë qëllimisht për të humbur gjurmët dhe nëse ka planifikuar një sulm të tillë apo është vërtet një paqartësi nëse është si seriozisht njëri votuesi republikanëve. Pra kjo mbetet, padyshim mbetet që të sqarohet nga hetimi.
mundet që tjetë edhe versioni parë, pra këta i tjetë registruar më parë, ta ketë paramenduar të shqisht të sulë. Një për në kushtet që a i është vrarë, pra është asgjithruar, është neutralizuar, më tepër këtë do të shërbej për masat në të ardhme, se sa për vetë individi, pra tojmë se si personat të tilë marin në akte të tila, i mendojnë mirë, apo e kanë tjeshtë një qështë e përmendit, apo e kanë pasoj nga e shkora e tyre problematike dhe bullizuar apo të ekimi shëtërorë. Ajo që është diskutuar më së shumë të denion përgjatë këtyre 20 torve, fill pas ngjarjes dhe rjedhjes informacioneve dhe për identitetin e 20 vjeqarit edhe gjithë shka ndodhi më pas, ndaj unë nisa me ekipin e sigurisë të Trump, të paktën atë personalin dhe jo me shërbimet sekrete. Kanë qënë teorit konspirative apo edhe gjua e urrejtjes kryesisht në rjetës sociale, duke nisur që nga fakti që e gjithë ngjarja, fakti që Trump e lëviz kokën në moment të fundit, edhe pse do duhej një skenim edhe një precizion i arzakonshëm për t'i prekur vetëm cipën e veshit edhe jo kokën, se Trump e ka inskenuar vetë këtë ngjarje, është një nga teori që është bërë më virale në rjetës sociale, inskenuar për të marë më shumë simpati dhe për të rritur pik drejt garës së nëntorit, më pas gjuha e urrejtjes duke e quajtur pedofil, përdhunues, ka patur akuza se edhe emri atentatorit i autorit të ngjarjes që u vra nga stafi i tij mund të jetë i rrem dhe se nuk flasim për 20 vjeçarin Thomas Matthew Crooks, por për një tjetër person të pafajshëm, cilën do të veçoje për këtyre teorive? Se besoj kur flasim për president amerikan dhe përpjekjet për të vrar janë magnet për mira të tilla. Unë përgjithsisht nuk përjashtoj asnjë lloj mendimi, asnjë lloj opinioni, por padyshim që kam nevojë si çdo kush të kem dy apo tre pika për të krijuar një opinion, nëse është kështu. Çfarë ke veçuar? Unë nuk e veçoj dot që të ketë një skenim. Është me një kuqi shkuese të plumbit të kapi vetëm pjesën e majës veshit apo zoti Trump pikërisht në këto kohra kur ai ishte mirë me sondazhe, ai doli pothuajse shkëlqyeshëm nga përballja në debat me presidentin Joe Biden, por unë nuk e shoh se ishte një mundësi që aty do dhe që presidenti i kaluar Trump të ndije i keq në sondazhe, të ndije i keq për para mbështetës dhe të humbte pikë dhe të kërkonte një skenim të kësaj natyre. Plus që është një skenim i rrezikshëm, mund të ndodhë përgjithsisht në afër, përgjithsisht njohësit e praktikave ushtarake mund të planifikojnë. Por jo në 300 ca metra. Po në 300 ca metra në një objekt të zbuluar, pastaj kur të gjitha kanë parë dhe policia nuk ka arritur që do ose më saktë të shtrënguar e ftohtë ndaj reagimeve të njerëzve që pritet se është dikush në fshati, tani mund të themi që dhe policia ka gjetur dhe ka lënë vetë. Pra këto teori mund të jenë gjithmonë në qarkullim, por nëse nuk kemi 2-3 pika, pra e para, a kishte interes kandidati Trump në këtë kohë kur ishte mirë me sondazhe, në prag të fushatës, në prag të konventës së republikanëve që do të marrë nominimin zyrtar në Milwaukee. Pra asnjë nga zërat republikan nuk po hidhte kundërshtimin e zotit Trump. Me hir apo me pahir, ai u imponua gjatë këtyre dy viteve. Pra unë nuk e shoh që nga pikpamja politike ai të kishte. Marrim anën tjetër ligjore. Sado që të përballet me 95 akuzat, dënimet e mundshme apo dënimet e marra, çfarë fitimi do të kishte kandidati Trump nëse do të ishte kandidati një të tillë? Ai fitimin e ka që nëse zgjidhet, ai ta fal veten, është amendament kushtetues. Pra unë nuk e shoh. Nuk për e shohë asgjë, po nuk e shohë të qëndrushme se përse duhet të për cili ishte fitimi i kandidatit Trump. Cilët ishin qisat, aqë sartë, dhe cili ishte personi që i dha komandën një njeriu të famë për ushtarakisht, që të dëpronit me një këthim kote dhe tose kapë të plumi në kontë, pra për në vërë. Nuk e shohë me shumë vënd. Nuk kam në një pikë që ta më shpesë, jo 2-3, po nuk kam një. Pak në përgatitja ushtarake, dikujt duhet të jetë aty, më njëherë dëgjoj krismën të tërë, unë nuk besoj se zoti Trump ka këto, apo cili do të jetë personi që do ta orientonte, pra e shoh të ftohtë. Megjithatë, Denion, për ta përfunduar se do të kemi 3 muaj të jashtëzakonshëm para, besoj të vrrullshëm, duke nisur që nga zyrtarizimi i zotit Trump dhe më pas edhe i Biden, do të ndryshoj kjo ngjarje edhe mënyrën e të bërit fushat apo ato organizimet e mëdha, Trump mbi skenë i parethuar nga siguria, do t'i ndërgjegjësoj dhe do t'i qetësoj pak edhe në gjuhë, edhe në retorik, por edhe në formën e organizimit si republikanët edhe demokratët? Në organizim nuk besoj se do ndryshoj diçka, sepse këto takime fushate janë hapura dhe nuk mund të përjashtosh njerëz, pa nuk mund të ruash, nuk mund të futesh në publik për të folur atyre që dëshiron të marrësh votën. Kryesisht
Dakord, e përshëndesim Denionin, duke se kemi probleme me internetin, kështu që e përshëndesim. Vetëm pas pak në ditari ftohet të ndihni. Ukraina me syt nga qielli, ushtria e Kievit është në pritjet avionëve F-16 që do të mbërrin gjatë këtyre muajve. Trenimi i pilotëve është drejt përfundimit, ndërkohë avionët e prodhimit amerikan pritet të mbrojnë hapësirën ajrore të Ukrainës, e cila deri më tani është dominuar nga rusët. Presidenti serb Aleksandar Vučić akuzon media dhe politikanët autoritar për demonizimin e personazheve për atentatin ndaj Trump. Ai kërkon të viktimizohet ndërsa akuzon media dhe liderët rajonal se i kanë dëmtuar imazhin me pretendimin se do të sulmojnë Kosovën. Tentativa për vrasjen e ish-presidentit amerikan Donald Trump është pasojë e demonizimit të personazheve nga mediat. Këtu e gjen fajin presidenti serb Aleksandar Vučić për ato që ndodhi në Shtetet e Bashkuara, teksa përpiqet që atentatin ta përdor për politikat dhe propagandën e tij. Ai pretendon se mediat në rajon ja tjetërsojnë fjalimet dhe deklaratat qëllimisht që të mos dalë si politikan që kërkon paqe. Vučić, duke folur nga Egjipti gjatë një vizite zyrtare, nënvizoi se prej 2 vitesh e gjysëm po flitet se Serbia do ta sulmoj Kosovën, gjë e cila sipas si nuk do të ndodhë. Kanë botuar 10 mijëra tekste. Kurti, disa të tjerë e deri tek Wesley Clark po gënjejnë, ndërkohë që disa po i dëbojnë serbët nga Kosova. Të tjerët po bëjnë luftra në mbar botën. Askush prej atyre që gënjejnë nuk ka kërkuar falje. Ai vazhdoi replikat në distancë me politikanë të Bosnjës dhe Hercegovinës që akuzojnë Serbinë për pretendime territoriale dhe për kryerjen e gjenocidit në luftrat e fundit. Madje akuzat e bosnjakëve i konsideron nxitje për ta dhënë atë në shënjestër të atentateve. Kur të thonë se po të dënon Allahu, thonë se është deklarat fisnike, që në fakt fajnë e ka veta i që është në shënjesër të ati sulmi. Kur të thonë se fëmijët e tu duhet të vriten me uranium, nuk është faja ti që e tha këtë, por duhet të ngrihemi për mbrojtjen e të tillëve. A i që duhet vrarë me uranium të varfëruar, apo çfarë do qoftë, duhet dënuar. Vučić pretendoi se pothuajse kurrë nuk sulmon askënd dhe se gjithnjë më shumë po vihet në shënjestër, lider i Liridashës në mbar botën, për shkak të narrativës së mediave dhe politikanëve që i konsideroi autoritar. Polonia nuk mund të mbështetet tek NATO për të realizuar planin e saj për rrëzimin e raketave ruse mbi territorin e Ukrainës me sistemet e saj të mbrojtjes aerore. Këtë fakt e ka bërë të ditur sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në një intervistë për mediat e Ukrainës, saqaq Viktor Orban shfaqet përsëri në sken me një plan paqeje. Jens Stoltenberg është shprehur kundër planit të Polonisë për të përdorur sistemet e mbrojtjes aerore me qëllimin e rrëzimit të raketave ruse mbi territorin e Ukrainës. Reagimin e tij Stoltenberg e bëri për mediat ukrainase. NATO do të mbështesë Ukrainën dhe ne tani kemi rritur mbështetjen tonë, por politika e NATO-s është e pandryshuar. Ne nuk do të përfshihemi në këtë konflikt. Ne nuk do të bëhemi pjesë e konfliktit. Pra, ne mbështesim Ukrainën në shkatrimin e avionëve rus, por NATO nuk do të përfshihet drejt për drejt. Stoltenberg konfirmoi qëndrimin e tij se Ukraina ka të drejtë të sulmojë objektivat legjitime ushtarake në territorin e Rusisë, vendit agresor. Ai vuri në duke se vende të ndryshme kanë vendosur kufizime të ndryshme në përdorimin e armëve që i ofrojnë Ukrainës. Në të njëjtën kohë, sekretari i përgjithshëm i NATO-s përshëndeti lejen e dhënë nga SBA për të përdorur raketa amerikane për të goditur territorin rus pranë kufirit me Ukrainën në rajonin e Harkivit. Sakaq, në horizont të shfaqur plani i kryeministrit të Hungarisë Viktor Orban për dhënien fund të luftës në Ukrainë. Këtë fakt e ka vërtetuar drejtori politik i Viktor Orban. Kryeministri informoi me shkrim liderët e Këshillit Evropian për negociatat, përvojat e fazës së parë të misionit paqëruajtës dhe propozimet hungareze. Nëse Evropa dëshiron paqen dhe dëshiron të luajë një rol vendimtar në zgjidhjen e luftës dhe përfundimin e gjakderdhjes, tani duhet të zhvillohet dhe të zbatojë një ndryshim drejtimi, tha Balas Orban, krau i djathtë i kryeministrit hungarez Viktor Orban për mediat e vendit. F-16 do të ngrihen në qiellin e Ukrainës brenda kësaj vere. Ky është zotimi që Volodymyr Zelensky mori javën e shkuar në samitin e NATO-s në Washington. Avionet e parë janë dërguar, por Zelensky kërkon më shumë, gjithsesi pilotët ukrainas duhet të trajnohen më parë, edhe pse avionet luftarak do duhet sa më parë të jenë në punë, së paku për të mbrojtur nga sulmet ruse që duket se nuk po kursejnë as qytetet e banuara veç infrastrukturës kritike. Thank you.
Gati 2 vjet nga kërkesa fillestare e Volodymyr Zelenskit për aleatët e NATO-s për avion luftarak F-16, gjë që do të ndihmonte në kundërpërgjigjen ndaj forcave ruse, avionët e parë pritet të mbërrinë në Ukrainë brenda pak javëve. Por kozgjatja e procesit nga nisja e dërgesave të avionëve amerikane deri tek trajnimi i pilotëve ukrainas, që të mësojnë si të drejtojnë ato në luftë, e ka acaruar Kievin në pritjet të tyre prej muajsh. Rusiane shqedhja bjuq po opsin... Rusia po godet kudo, edhe bazat potenciale të F-16, çdo ditë, përfshirë fushat e infrastrukturën kritike, këto goditje nuk kanë dalur prej së paku 2 muajsh. Rusia ndërkohë ka patur kohë mjaftueshëm që të përgatisë mbrojtjen e saj kundër impaktit të F-16-ave, dhe Ukraina si është dashur të mbjetojë në terren, duke duruar e përballuar edhe me smungesash çdo sunim toksor ajror të armikut me mjete të sofistikuara, disa prodhimi ri e të tjera prodhime sovjetike të modifikuara. Duhet të pranojmë faktet se të paktën bazat ajrore në Ukrainë janë të mirë mbrojtura, ndërsa objektet civile, pallate, godina, banimi jo. Ndaj po sulmohen dhe Rusia. Këto do përdor për avantazh. Por plani rus do zgjas edhe pak, ndoshta pak muaj, sepse ne kemi zhvilluar kapacitetet tona ajrore. Sa më shpejt i ngrejmë këto kapacitete, aq më shpejt do t'i zmbrapsim rusët dhe terrori i tyre do ndaloj. Koha e trajnimit për pilotët ukrainas për avionët F-16 ka dominuar diskutimet rreth dërgesave, por Zelenski ka shtuar edhe më tej kërkesat. Nuk mjaftohet me pak, por kërkon veç dërgesës së parë që pritet të mbërri brenda gushtit, edhe 70 avion të tjerë, ndoshta edhe më shumë. Cei procesi që zaraz vitbuajtë, se faktisht... Kemi parë kundështi nga formacionet tona në teren, kryesisht në jug. Kemi parë Ukrainën që po detyron Rusin të rindërtoj nga e para sistemin e mbrojtjes ajrore. Ata po përgatiten për një kundërpërgjigje nga Ukraina. Shënjestrat ruse do të jenë të qarta kur avionët luftarak, pilotët dhe ekipet e mirëmbajtjes do të jenë gati. Kjo do ta detyrojë Ukrainën që të instalojë dhe mbrojtje raketore për të mbrojtur, edhe pse i mungojnë në sasi, sistemet e mbrojtjes ajrore por edhe municionet. Sipas Kuzan, Ukraina ka nevojë të jashtëzakonshme për së paku 2 sisteme Patriot e 2 bateri NASAMS në çdo bazë të saj për të qenë më e mbrojtur. Ushtria ukrainase ka punuar shumë për të reduktuar kërcënimet deri në mbërritjen e F-16-ave, duke sulmuar me çdo mjet mbrojtjen ajrore ruse, ndonse është ende e paqartë se sa mund të durojë pa armatime të reja në masë. Spanja është kampion e Europës. Skuadra e De La Fuente triumfoi në finalen e Berlinit me rezultatin 2-1 përballë Anglisë, një ndeshje emocionuese dhe luftuar që u shndërrua në spektakolare në pjesën e dytë të lojës me gola dhe luftë deri në sekondat e fundit. Për furinë e kuqe, kjo është era e katërt që fitojnë trofeun më të rëndësishëm kontinental. Loja adhuroi shumë emocione, teksa në fushë zbritën yjet e futbollit. Pjesa e parë ishte një lojë shahu për dy kombëtarët e mëdha, ndërsa presioni u shtua në pjesën e dytë. Me fillimin e të dytës ishte Nico Williams që realizoi pas një pasimi nga Lamine Yamal. Megjithatë, Anglia ju kundërpërgjigj me Palmer në të 73-ën dhe rihapi takimin. Një gol që dha zemër kombëtarës së Treluanëve që provoi shumë dhe për përmbysjen, por në momentin më të mirë dhe kur u dukse ndeshja do të shkonte në shtesa, ishte Oyarzabal, hero i Spanjës që me golin e tij dhuroi trofeun e katërt evropian Spanjës, ndërsa ëndra Anglisë për një trofe evropian nuk realizohet as këtë herë. Argentina ndërkohë triumfoi në Kupën e Amerikës duke u shndërruar në përfaqësuesen me më shumë trofe të tillë. Një gol në kohën shtesë nga Lautaro Martinez dha fitore 1-0 ndaj Kolumbisë në një ndeshje me emocione. Rastet më të mira erdhën në shtesën e pjesës së parë me lërmen për kolumbianët e Messit për Argentinën, të cilët nuk e realizuan me sukses. Në minutën e 65 Leo Messi la fushën me slotësh për shkak të një dëmtimi, ndërsa zëvendësuesi i tij Nico Gonzalez pati impakt të menjëhershëm duke shënuar gol,
por festa u ndal nga flamuri ansorit që sinjalizoi pozicioni as loje. Në minutën e 112, Lautaro Martinez, i cili u shpall dhe gola shënuesi më i mirë i turneut, me qetësi dërgoi topin në rrjet dhe festën e ndau me Messi në pankin. Kolumbia provoi të reagojë, pretendoi edhe një penallti, por nuk mendonte kështu arbitri dhe VAR-i. Argentina u bën mbretëresha e kontinentit duke fituar Kupën e Amerikës.